CNN, muaj të mbarë. Një mars, një mars, sot jemi, le temi zyrtarisht në pranvera, Olona, jemi lëm pas dimrin, edhe pse nuk ishte në i dimr, kush e disa qata një mos të ankojemi kotë, se nuk ishte fare, as një loj dimr i ashpër, as në temperaturat ulta, shu që pak të në ditë e fundit njerë, u duk sigur jemi futur në pranverë që nga 15 shkurti, po që... Drejt temperatura, djel, po qojnë që si do ditë edhe sot, do ditë të dimë, tanjën, ju të regojnë. Se pam shumë atë djelin, s'po në del akoma, po që gjithsesi, thash me qënë se është një mars, në hapte mirë shumë në rezë djeli që sot po gjithsesi. Besoj që do tjetë fundjava e mirë, shumë si kundur nga ka fënë dhe tanjë. Da ka premtuar, pas taja se cila do tjenë detajë, temperaturat, në që do tjetë reshe shiu me tanjën, pas taja me gjithatë në këtë një mars, ne kemi përgatitur disa temat bukura sot. Do të tjasim pak se si mund bëhesh i pasur në Shqipëri, por gjithashtu do të kemi edhe një komunikim të veçantë nga Uruguay, zonja dhe zotrin, do të tjasim për një film i cili pritet marrë çmimet shumë ta, ka filluar ti marrë në fakt, është Society of the Snow. Po, kështu që me imi keshën tonë programit, do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë. Ajo ka bërë disa intervista ekskluzive për CNN, për A2CNN, me protagonistët e ati filmi, kështu që ju atregojmë pas pak bashkë me temat e tjera. Në Shqipëri u mbajt samiti Ukrajin-Evropa Juglindore, mi pjesmarin e liderve nga vendet e Europës Juglindore dhe vendet e Balkanit përëndimor, dhe në fund të punimeve të samitit është publikuar një deklarat e përbashkët, në cilën thuet se agresioni në shtaraki pra i provokuar i Rusis kundër Ukrajinës, mbetet kërcënimi më i madh për sigurinë evropiane dhe gjithashtu për paqen ndërkombëtare. Por cilat janë përfundimet e këtyre dy ditëve të ngjeshuara, themi, që e bën Tiranën qendrën e zhvillimeve ndërkombëtare, me producenten Rosalba Bejdo, e cila i ka ndjekur nga afër pikërisht këto zhvillime, i komentojmë pas pak në Dita Jonë. Më 11 mars do të mbahet ndarja çmimeve Oscar për filmat më të mirë ndërkombëtar. Filmi uruguayan Society of the Snow është një nga filmat e huaj të nominuar për këtë çmim. I bazuar në ngjarje të vërtetë, atë që njihet si tragjedia e Andeve, filmi sjell në mënyrë realiste luftën përmbijetes mes maleve të udhëtarëve që mbeten gjallë prej saj. Krahas dy nominimeve për Oscar, ky film u veç top listën globale të filmave më të ndjekur në Netflix. Do të flasim për të me mikeshën tonë në Uruguay, Katerina Petro, e cila ekskluzivisht për A2 ka intervistuar dy prej të mbijetuarve të tragjedisë. Në mjediset e fakultetit të gjuve të huaja janë përruar tre laboratorë digital të gjuhës së shenjave shqipe, të cilës do të shërbejnë si një infrastruktur themelore në mbështetëse për zhvillimin e programeve të reja të studimit në fushën e interpretimit dhe përkthimit të gjuhës së shenjave shqipe dhe tuaj. Pas pak ju japim më shumë informacion mbi këtë iniciativë të re në Dita Jonë. Bukur shumë, tani do të tregojmë shprehjen e ditës që kemi përzgjedhur për këtë një marrë, zonja dhe zotrinë, dhe nuk është thjesht një fjali do si do, po është një poezi e përzgjedhur me dashuri nga Ulona Minga. E gjeva Iris Pajut në fakt, duke që sa i ka dilindjen pikërisht sot se ka lindur në një marrë së vitit 1945, dhe a i thot pikërisht në poezinë e ti një pyetje që duhet bërë pa tjetër. Ja se çfarë thot dhe flet pikërisht për kohën. Koha vrapon, vrapon si lum, nga kalendari fletara, vetë vetës pyetjen i bëjun, ditës që dhe, dhe qëfar të dha? Komplimenta, Ulona, për interpretimin. Kam për prova dje në shpime. Shumë e këndshme, në fakt, përqenj shumë rimat e Gjevair Spahiu, janë shumë bukurat të ndjekë është libra dhe ti me poezi, është me të vërtet frëmzim, por kush është në fakt Gjevair Spahiu? Është poeti i cili bëri epok me estetikën dhe artin e ti, duke i dhuruar poezis shqiptare disa vepra që ende edhe sot godasin. Gjevair Spahiu njëhet si poet që përdor me mjeshtri kontrastin, si dhe cilësohet si poeti i ngjyrave të forta. Vargu i lirë dhe konciz, ritmi, dinamiki, ligjërimi dhe mendimi përgjithsues i shprehjes metaforike janë tiparet dalluese të krijimtarisë poetike të Gjevair Spahiu. Poezia e tij me frymë qytetare dhe polemiste, të prira nga lirizmi, meditimi psikologjik dhe sentenca poetike, shpesh përjetohen si dialog me historinë dhe aktualitetin e botës shqiptare. Gjevair Spahiu është autori shumë teksteve poetike të këngëve të muzikës lehtë, autori disa skenarëve të filmave dokumentar dhe artistik. Gjithashtu poezia e tij është përfaqësuar gjithsesi në gjithë antologjitë e poezisë shqipe të botuara gjatë 20 viteve të fundit në Shqipëri, por edhe në gjuhë të huaja. Pra kujtuam Gjevair Spahiun duke qenë se ka dikur. Tani ta interpretoj dhe unë edhe patjetër futu ti pak në atë gjendje. Jemi në poezi një pyetje që duhet bër patjetër dhe që thot: koha vrapon, vrapon si lum, nga kalendari fletara, vetvetes pyetjen i bëjun, ditës që dhe e çfarë të dha. Unë e bëra më bukur. Aulona më bukur, thotë regjia, po, njësë si unë do hapë sondajnë, do hapë kutitë.
Po, fikaj, po. Shojmë se nëse marim më shumë. Ne që jemi të kutit edhe na rikthem pak tek zhvillimet politike, ju tregojmë edhe ato, cilat janë më të rëndësishme 24 orëve të fundit. Bështetje financiare që vendet e Ballkanit Perëndimor të avancojnë me reformat në mënyrë që integrimi të përshpejtohet. Ishte ky mesazhi i komisionerit për zgjerimin Oliver Varheli nga samiti në Tiranë. Gjithashtu kryeministri Rama parashikon një afat 5-vjeçar për të integruar. Angazhim për të marrë fondet e grantet e Bashkimit Evropian prej 6 miliard eurosh duhet nga të gjashta vendet. Tha Rama i cili pati edhe një thirrje që asnjë prej fëmijëve nuk duhet bëhet pra pengesë pikërisht për këtë përparim. Presidenti Serb Aleksandar Vučić ishte fizikisht i pranishëm në samit për të marrë paratë e Bashkimit Evropian, por me mendjen dhe fjalimin Vladimir Putinit. Vučić u shprej shqetësuar për atë që ndodh në botë, veçanërisht pas fjalimit Putinit me kërcënimet me armët bërthamore. Dy avokat grek, një austriak dhe një përfaqësues i opozitës së bashkuar në konferencë të posaçme për Alfred Bellerin. Avokatët grek pretenduan se në rastin e kryebashkiakut të zgjedhjes të Timarës ishte shkelur prezumimi i papajtësisë duke i penguar edhe betimin. Qarkullimi i gripit dhe virozave të tjera nuk po një të ndalur, mbi 15.000 persona raportohen të smur vetëm këtë javë me AH1N1. Por dhe viruset të tjera në qarkullim duke përkështu që ndryshe nga 3 vitet e shkuara 2024 të shënoi nivelet larta infektimesh dhe riinfektimesh. Sa materialin vijim është me vërtet vijim shumë, sepse ja se si shprehen, po detyrohemi të vjedhim dhe të blejmë heroin shprehen, pra pikërisht kështu disa 10 persona në Durrës, të cilët prej një muaji theksojnë se nuk trajtohen më me metadon në spitalin rajonal. Është vërtet, ndërkohë, nga ky i fundit, pra nga spitali, ende nuk ka asnjë reagim për këtë problematikë dhe për këta persona që me të vërtet vuajnë dhe e kanë të rëndësishëm atë medikament. Disa qindra përdorues të metadonit në Durrës, të cilët po tentojnë të heqin varësinë nga përdorimi i lëndëve të forta narkotike, ankohen se prej gati një muaji ky medikament në qendrën spitalore mungon, duke u ndërprer trajtimin që e bënin prej vitesh. Kjo situatë sipas tyre i ka detyruar të rikthehen sërish tek përdorimi i drograve, të cilën po e sigurojnë nëpërmjet vjedhjeve dhe presioneve ndaj familjarëve të tyre. Po janë bi 450 drogaxhi. Qa mund të bëjë një drogaxhi të ashtë t'i kipë vjellim shpita majmë televizojnë ka figoj fej, ndajmë na familja, na gratë, na fmit. Apo të vjellim të ashtë na për makinat, i thuj makinat këtu e ty më burë. Nuk di si ta zgjerë. Sa ka fejqin me metadonin? Ne kërë në 20 vjetë. Logarisi vetë, vetë pëdërus të vjetë nuk kërën të pa metadon. Jërë bi këthej drogës, normalisht. Jeri rikthyer. Ku po i gjen lekët? Çfarë po bën? Duke vjet, duke bë budolliqe gjithë ditën. Aha. Çfarë do bëj? Po si e keni bërë hallet tash? Deri tani kështu e kemi bën. Atë na rendit për ditë, jo sot, jo nesër, jo tetën, jo të premtën, kot. Metadonin kam ju kam kthyer rreth një vit për të heqë heroinën. Ju kthehem metadon për të pastru me nova që ishte një zgjidhje. Sa kaq nga Spitali Rajonal i Durrësit nuk ka patur asnjë reagim në lidhje me këtë pretendim të përdoruesve të metadonit, ndërsa nuk dihet se edhe për sa kohë do të zgjas mungesa e këtij medikamenti, kaq të domosdoshëm për këtë pjesë të shoqërisë. E urojmë që Spitali i Durrësit japë një përgjigje dhe t'i ndihmojë këta persona që me të vërtetë kanë nevojë, janë jo pak atje, po janë mbi 400 tha izotria, mbi 250 thonë burime tjera, po që nuk është numër i vogël, gjithsesi. E si me tani, folëm pak në hyrje për motin, për këtë diellin që nuk na respektoi sot. Ishte pak i vrenjtur. Ishte pak i vrenjtur edhe me pak ulje temperatura tanja, si jemi futur në zonat tanja. Po, statimi sakt, Krisi. A, pak ulje temperatura. Që do të thosë, është freskuar moti sot në mëngjes, sot me këmë në tokë. Është freskuar moti sot në mëngjes. Freskët ishte po e vërtet. Vjen freskimi edhe në orë të mesditës, me gjatë, jemi në temperatura ende të larta. Nuk ka nikur ditët e këndshme, po thamë është përkohësisht më të përqendrueshme Aulona, dhe në fakt, dita e sotme, vjen të jetë me vranësira në të gjithë territorin shqiptar, do të ketë prezencë të rishive të pakta në të gjithë territorin, pjesa më e madhe rishive ka rënë gjatë natës, fillimisht në zonat në shtrim perëndimor të vendit dhe më pas gradualisht, edhe në pjesën tjetër në zonat lindore të Shqipërisë,
gjatë ditës së sotme dhe duke i afruar mes ditës dhe pas ditës presin përmirësim të kushteve të motit, sigurisht që vranësira të mbeten prezente, ndërsa rreshtet do të jenë në formën e rreshtëve krejt të pakta në territor. Do të ketë mjaft interval me fillimin në pjesën e dytë të ditës së sotme. Termometri mëngjesit ka shënuar një rënje të lehtë nga 4 deri në 11 gradë Celsius. Luhatën vlerat më të ulëta nga zonat malore deri në vijën bregdetare, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri i mëngjesit luhatet nga 8 deri në 10 gradë. Për sa i përket vlerave maksimale, kemi një rënje me rreth 2-3 gradë krahasuar me ditën e dieshme. Maksimumet në zonat malore zbresin sërish në 13 apo 14 gradë Celsius, ndërsa në zonat perëndimore në brendësitë të territorit, por edhe në vijën bregdetare termometri nuk e ka përsem vlerën prej 20 gradësh, nga rreth 25 gradë Celsius që ishim një ditë më parë. Pra, nga 24 që ishim mes ditën e dieshme, sot jemi jo më shumë se 20 gradë Celsius, megjithëse pjesë e dytë e ditës do të ketë mjaft intervale me kthjellime. 4:20 shënon termometri sot. Pra, 4 mëngjesi më ulta, 20 maksimumi sot në mesditë. Dje ishin diku tek 6:25, në mos gaboj. Ndjeshëm, 5 gradë më pak. Ndjeshëm. Dhe fillimet e i presin vetëm në pjesën e dytë të ditës. Kjo nuk do thotë që si sot do të jenë gjitha ditët e Marsit apo? Do duhet të prisësh pas orës 8, në mos gaboj. Ishte duke të bëj një pyetje kështu larg që do të fundja. Ja, në fakt hyni pa qëndrueshëm Marsi. Ka hyri pa qëndrueshëm që mbronë me sa se pati një fiqizim të rëndë. Ka hyri pa qëndrueshëm, megjithatë ka informacione mjaft pozitive krisi. Pas orës 8 shihemi së bashku dhe japim informacionin. Të presim Tanja. Faleminderit Tanja. Mirë, mësuam kështu pra si do të jetë dita e sotme, më pas me Tanjën do të kemi edhe parashikimin edhe të rajonit, por edhe të tre ditëve në vijim. Shohim pak tani data 1 mars. I famshëm 1 mars, më zi po e prisnim. Çfarë ngjarje është ka? E shohim bashkë. Një 1872. Hapet parku i parë kombëtar në botë, Yellowstone. Parku strehon qindra lloje gjitarësh, shpendësh, peshqish dhe zvarranikësh. 1953. Josef Stalin pëson një goditje në tru dhe e bie në koma. Ai ndahet nga jeta 4 ditë më vonë. Ai është një prej diktatorëve më të fuqishëm dhe vdekjeprurës në histori. Stalini ishte sundimtar i Bashkimit Sovjetik për një çerek shekulli. 1974. Filloi gjyqi kundër 7 dyshuarve të parë në kuadër të skandalit Watergate, një prej spionazheve politike më tronditëse në historinë e SBA-ve. Skandali u ngrit në rend të ditës pasi policia kapi 5 persona, të cilët kishin hyrë në selinë e Partisë Demokratike në Washington dhe kishin vendosur mikrofona përgjues në telefonat e zyrtarëve të forcës politike në fjalë. Por u përshkallëzua edhe më shumë kur u zbulua se administrata Nixon përpiqej të fshihte ngjarjen. Kjo bëri që presidenti të humbte mbështetjen politike të qytetarëve amerikan, duke u detyruar të jetë dorëheqën më 9 gusht 1974. 1978. Arkivoli me trupin e Charlie Chaplinit videt nga Imbarez në kodrat mbi liçenin e Gjenevës, pranë Lozanës. Pas një hetimi 5 javor, policia zvicerane arrestoi 2 mekanik automjetash që kishin rivarrosur trupin në një fushë rreth 2 kilometra nga shtëpia e familjes Chaplin në Corsier. 2003. Gjykata penale ndërkombëtare mban seancën e saj inauguruese në Hagë. Kjo gjykatë ka jurisdiksionin të ndjekë penalisht individët për krimet ndërkombëtare të gjenocidit, krimet kundër njerëzimit, krimet e luftës dhe agresionit. Që nga nëntori 2019, gjykata ka 123 shtete anëtare. 2012. Ndahet nga jeta kantautori famshëm italian Lucio Dalla. Artisti nga Bologna pësoi një atak në zemër, ndërkohë që gjendej në Zvicër për një sër koncertesh. Shfaqja e fundit e tij ka qenë në Sanremo. Kantautori ka vizituar Shqipërinë në dhjetor të vitit 1999, ku ka mbajtur dhe një koncert për të gjithë shqiptarët që kanë adhuruar muzikën e tij. Lucio Dalla. Ai ka ndruar jetë në datën 1 mars, ndërkohë që ditëlindjen e ka në 4 mars. Ai paska e kanë fiksuar sepse është me ditëlindjen e babait. Nuk
Nuk para shoh shumë raste, kështu që të ketë ditëlindjen edhe. Po gjithsesi, ne shohim pak sondazhin tani, kemi një prej temave tona që e kemi kryer edhe në pyetje për ju. Çfarë pyetje kemi sot? Kështu sikur të ishte gjë më e thjeshtë e mundshme. Pyetje 100 mijë dollarë. Fix. A është jo 100 milion dollarë, pse se i pasur në Shqipërinë tonë të dashur. Edhe ju pyesim edhe juve, edhe pjesa më e madhe Aulona thonë është e vështirë. Ishte prishme pak a shumë. Po është e vështirë sepse e shohim se sa e pamundur shpeshherë që të kesh një jetë, po themi, të nivelit mesatar shpeshherë në Shqipëri, sa shumë mundohemi, jo më pastaj të bëhesh i pasur, po që shumë të shumë elemente. Pavarësisht kësaj, duhet themi që sot korat kanë ndryshuar pak edhe njerëzit kanë gjetur mënyra nga më të ndryshme për të bërë para, sidomos me këto profesionet e reja, me rrjetet sociale, me profesionet që nuk i njihni, no? Profesionet që nuk njiheshin dhe që janë bërë trend, po gjithsesi, mbetemi, le të themi, të gjithë dakord dhe koshient që është pak e vështirë që të jetosh në ato standarde që ti ndoshta ke ndërruar që ti jetosh, se mund të duhet gjithë jetën këtu në Shqipëri që të punosh, që të sigurosh atë apartamentin në fund të ditës, po gjithsesi nuk do japim vetëm mendimet tona sot. Alona, më vjen përqeshur Kristi sepse nganjëherë analizon kaq bukur këto gjërat, saqë nganjëherë më duket sikur unë jam me moshën tënde dhe ti me moshën time, e kupton? Po është kimia e kemi thënë Aulona, ndërthurja e eksperiencës me energjinë. Absolutisht, absolutisht, po. Tani me këtë energjinë tënde kalojmë pak tek trafiku dhe shohim shora 7:16. Ja, pak energji që janë zgjuar tani edhe kanë ndërmend të marrin makinën se kanë punë të tyre Aulona, po gjithsesi shohim pak nëse i favorizon harta e kryeqytetit sot. Jetë më se si është me trafikun dhe duket mirë. Ora është 7:16 minuta dhe shohim që pjesa më e madhe e kryeqytetit është ngjyrosur me jeshile. Nëse shohim këthe nga pjesa perëndimore, duket krejtësisht okay. Kemi parë gjatë këtyre ditëve që ka pasur një ngarkesë trafikut, edhe pse ka qenë orë hershme mëngjesit, për shkak të kufizimeve të samitit Ballkanit Perëndimor dhe Ukrainës. Gjithashtu shohim se si sot është liruar pjesa më e madhe e kryeqytetit edhe këtej pranë stadiumit Air Albania, bulevardit Dëshmorët e Kombit, të cilët nuk kanë më kufizime, mund të qarkulloni lirshëm. Shohim trafik të krijuar vetëm këtu në rrugën e Elbasanit, në fundin e saj ndërgëzimin me bulevardin Jean d'Arc pranë parkut të Shtat Xhuxhave. Është vetëm ky shiriti këtu me të kuqe që ju thotë që duhet të bëni pak durim për të kaluar. Ndërsa pjesa tjetër pastaj është e lirshme. Edhe Unaza, edhe rruga George W. Bush, pra pranë Parlamentit të Shqipërisë, e ndërsa i drejtoheni sheshit Suleman Pasha për të bërë të gjithë të rrethin e sheshit Skënderbej, pra qendra është e lirë. Duket pak e ngarkuar rruga e Dibrës edhe mëngjesin e sotëm, vetëm këtu në hyrje, nëse zmadhojmë hartën, shohim që makinat gjithsesi qarkullojnë jo edhe me aq shumë vështirësi. Krejtësisht e lirë rruga e barikadave që është her pas herë e ngarkuar në mëngjes. Pas bulevardit Zogu i Parë është i lirë, rruga e Durrësit gjithashtu dhe rruga e Kavajës që është një rrugë e ngarkuar. Mëngjesin e sotëm duket okay, vetëm këtë ndryshimin e vogël të disa segmenteve në ardhje të makinave, por nuk është asgjë, mund ta përshkroni lirshëm, e shihni edhe vetë se si kryqëzimi i 21 dhjetorit është krejtësisht i boshatisur në këto momente, edhe rreth rrotullimi i Zogut të Zi, shumë pak trafik tek rruga Asim Vokshi, edhe Don Bosco i lirë, pra mund të flasim për një mëngjes krejtësisht të lehtë për të dalë me makina, pra edhe për të qarkulluar sot me segmente të shkurtra në fakt rruga Dritan Hoxha deri tek kryqëzimi këtu tek sheshi Shqiponja, rrugën Teodor Keko, edhe zona e Astirit duket mirë. Të gjitha ata që mund vinë nga autostrada Tiranë-Durrës në këto momente nuk do të kenë asnjë vështirësi, gjithashtu edhe për të dalë nga kryeqytetin në drejtim të autostradës. Pak trafik në kthesën e Kamzës, po është diçka normale duke parë se sa i gjatë bëhet ky shiriti me të kuqe kur përfshin këtu edhe urën e institutit apo edhe kodër Kamzën më tej. Shohim pak zonën e kombinatit, edhe atje paraqitet shumë pak trafik dhe nëse ka shumë pak trafik në zonën e kombinatit, kjo është një shenjë që mëngjesi është i lirë, pra është krejtësisht komod për të vozitur makinën tuaj. Shohim pak trafik, e pas ka rezervuar trafiku në zona e Brylit, Aulona, me sa shoh, këtu rruga në Kleopold, Bertod dhe zona e Brylit, ndërsa ngjiten këtu në kryqëzimin për tek rruga Hoxha Tasim dhe rruga Bardhyl. Kjo është me sa duket pjesa më e ngarkuar në mëngjesit sotëm. Ardhja pra drejt Brylit nga Unaza perëndimore, nga Unaza lindore ndjesë kryeqytetit, e vogla flasim gjithmonë, por edhe kjo rruga këtu. Dhe faktikisht
ka pasur trafik në këto momente këtu sepse vura re një aksident Aulona duke ardhur dhe shpresoj për fat të jetë pa pasoja, ka qenë më këtu në zonën e Brylit dy makina të cilat ishin aksidentuar mëngjesin e sotëm, po. Edhe ndoshta është kjo arsyeja pse është krijuar edhe ky trafiku këtu tani që po e mendoj. Por që, se është zakonisht është e pazakon fakt të shojmë trafik kaq të madh në këtë zonë këtu, sidomos në orën 7:20 që nuk ka arsye pse të ketë. Kështu që kjo është pak a shumë harta e kryeqytetit. Është një mëngjes i lirë, të gjitha rrugët e kryeqytetit janë të përshkrueshme, edhe këto që raportuam që janë me këto shiritet e kuq që ka makina, nuk është asgjë për të trembur sepse lëvizin shpejt dhe nuk do të keni as pak problem në qarkullim. Dakor, mirë, ishte ky raportimi i parë i trafikut ora 7:20, tani shohim fotot e ditës dhe më pas ngjarjet më të rëndësishme që gjejmë tek faqja 2 CNN-it dhe CNN-it. Në program zonja dhe zotrin tani me titujt e A2 CNN dhe të faqes parë të CNN-it ka pasur shumë zhvillime, do t'ju tregojmë ato më njëherë. Po shohim në faqen e parë të A2 CNN dhe do të jemi në Kosovë me lajmin kryesor, pasi nxënësit do të jenë me armë në dorë, Kosova kthen ushtaraken dhe zborin. Shohim më shumë informacione në lidhje me këtë lajm. Në shtator të këtij viti që përkonde me nisjen e vitit të ri shkollor, nxënësit e klasave të 11-ta në Kosovë kanë mundësi të zgjedhin për të ndjekur lëndën edukimi për siguri. Përmes kësaj lënde, shteti synon që nxënësit përveç njohurive të reja në fushën e sigurisë të zotërojnë dhe njohuri dhe shkatësi, të cilat do t'i përdorin në jetën e tyre të përditshme, si dhe në ndihmën dhe mbështetjen e strukturave shtetërore dhe të mbrojtjes dhe të sigurisë në raste emergjente dhe krizash. Pra është ky lajmi që vjen nga Kosova. Dhe shohim edhe të ftuarit dhe temat që janë trajtuar në debat mbrëmë me Alba Lishanin, ka qenë i ftuar zoti Nesho, ku ndër të tjera ka komentuar pra dhe zhvillimet e fundit të diplomacisë që janë pra ku Tirana ka qenë kryefjala, shqiptarët rezikuar, po nuk u prish dyshja Rama Vučić, ka thënë zoti Nesho, ambasadori Nesho, Open Balkan sipas tij është ende gjallë. Por gjithashtu u shprehur dhe analisti Agon Maliqi duke thënë se mungesa e kurtit në samitin e Tiranës me qëllim të qartë mesazh Ramës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Serbia do të niste luftën në Kosovë, janë këto telefonatat që janë bërë në shtëpinë e bardhë, janë zbuluar, të themi kështu, sekretet e Amerikës nga revista Time dhe që jep pikërisht këto konkluzione. Shohim më poshtë të tjera zhvillime, vazhdojnë daljet e përnaqme, le themi kështu, të zotit Berisha për para ndjekësve të ti, i cili ndër të tjera ka thënë mos nga troni geopolitikën me realitetin. Samitet e Tiranës ishin vetëm takime, ka thënë zotit Berisha. Plagosi me armëzjarin në Kopli ka gravon sheri me stërinve, është një tjetër lajmë që vjen nga Kronika, gjeni të plot dhe editarin e Bruna Qifliku dhe gjithë tema dhe të ftuarit e saj, lidhjet direkte që janë bërë e gjeni të plot edhe në kanalin e YouTube-it të A2 CNN. Shohim nga ekonomia, strategjia për turizmin,
para sezonit 3.000 struktura informale Airbnb Bizotron Tirana. Shohim se si ishtë nënshkruar dhe memorandumi studentët e Kolegjit Evropës, ambasador të turizmit shqiptar. Shohim dhe zhvillimet nga Kosova dhe nga rajoni. Sakrifica për liria vleti mbjetuari rëfen të merin nga masakra e Likoshanit dhe Qerizit. Është kylajm që vjen nga Kosova, shojmë sërish nga Balkani dhe deklaratat e Vučić, që cili me sa duket e ka ndjekur fjalimin e Putinit gjatë samitit të Bashkimit Evropian në Tiranë, duke thënë se pash, pra i drejtohet Putinit, pash që ai foli për raketat Sarmat, thot presidenti i Serbisë. Të tjera zhvillime nga arena ndërkombëtare, shohim se si Bashkimi Evropian i bën apel Serbisë zbatoj rekomandimet të Sobe Odirit për zgjedhjet. Shohim se si një tjetër lajm ky që vjen nga lufta në Izrael dhe Gaza, se si pra u vran teksa prisnin bukën masakër në Gaza, mbi 104 të vrarë janë izraelit, madje numri mendohet që dhe mund të jetë shtuar dhe viktimat janë më të shumta. Shqipëria vend pjesërisht i lirë, Freedom House thot se problem qeverisja jo funksionale. Shohim dhe një tjetër lajm këtu, perëndimi po çon drejt luftës bërthamore, ka qenë fjalimi Putinit dje i cili thot se kemi armët për t'u goditur, lëshon djalin në Ukrainë, ka qenë vërtet një fjalim që i ka lënë të tërë me gojë hapur dje, por me Rosalba Bendon do të mësojmë më shumë pas pak. Por qëndrojmë tek lajmi ndërkombëtar dhe si për herë shohim edhe faqen e CNN-it, i cili natyrisht masakrën e Gazës, atë të fundit sidomos, e ka në qendër të vëmendjes. Është shumë e trisht në fakt, Aulona, pam edhe materialin e përgatitur nga Rosalba Bejdo, e cila do të jetë me ne në studio pak më vonë, por që gjithsesi të lexosh titujt të tillë edhe të shohësh pamjet e tillë. 112 kanë mbajtur rënë viktimë. Po ishin duke marrë ushqime, Aulona, ishin me duar nga qielli duke pritur ushqime dhe gjetën vdekjen. Kjo është gjëja më e hidhur që mund të lexoni mëngjesin e sotëm. Masakra thuhet këtu në vendin e ndihmës ushqimore në Gaza. Mes të shtënave izraelite të paktën 112 vrarë dhe qindra të plagosur gjatë panikut, teksa njerëzit pristin ushqimin. Disa njerëz u goditën aksidentalisht nga kamionet e ndihmës, thonë dëshmitarët. Video e dronit të forcave izraelite kap skenën e tmerrit në vendin e ndihmës ushqimore. Dhe ta shohim pak nëse shfaqet edhe këtu, ja, ku janë disa nga pamjet, Aulona, në fakt, si milingona duke nga lartë, njerëzit të cilët vraponin atje me të drejtë për të marrë ato ndihma që i prisnin kaq shumë, edhe pastaj përballeshin me të shtëna. Por gjithsesi paralajmëron CNN që janë edhe pamje të turbullta, le të themi, e sidomos bëhet fjalë për mëngjesin. Është kjo kronika e përgatitur atje, edhe do të na tregoj pas pak. Edhe ke kemi edhe me komentin e gazetarëve të CNN. Kjo është situata në mbrëmje, Aulona. Shikoj pak. Janë gjithë këto kamionet me ndihma që po vinë dhe njerëzit që vrapojnë të marrin ku të kapin diçka për të ngrënë apo për të veshur. Shikoj pak pamjen. Pa e ditur që në fakt ai do të ishte. Ma ai do të ishte fundi më i hidhur. Ja, dhe të shtënat. Kështu që është shumë e trisht, të ne dhe diskutojmë pak edhe me Rosalba Bejdon, por që ka qenë një zhvillim shumë prekës edhe nuk e dita njësë si do tjetë edhe në reagimi i forcave izraelite apo deklaratat që do të vinë nga Netanyahu pas kësaj ngjarje jetë të mërshme. Gjithsesi, video e dronit e pam dhe pak më parë të regon skenën e të mere dhe të jenë vëndin e marjes ushqimeve. Incidentin ndodhi në fondin e urisë madhe dhe varfërisë të mërshme në enklavë. CNN ka intervistuar, ndërko, zëdhënsin e forcave të armatosurat të Izraelit mbi të shtënat dhe i civilve që kërkonin ndim. Në shumë se 30.000 vrarë në Gaza, që nga fillimi luftës Izrael-Hamas, Ministria e Shëndetësisë raporton këtë gjë. Ka një opinion këtu thuhet pse nënat dhe baballarët e botës i kanë harruar fëmijët peng. Edhe një tjetër opinion që flet për vuajtjet e pa imagjinueshme të fëmijëve në Gaza. Ndërkohë, shqetësim në rritje me zyrtarëve të Bidenit, Izraeli mund nisë tani një inkursion në Liban. Ka një analizë që flet për fraksione palestineze që kërkojnë unitet në takimin e Moskës, ndërsa Rusia përpiqet për një rol më të madh në luftën e Gazës. Mbyllim përkohësisht kapitullin e Vatrës në lindjen e mesme, shohim titujt të tjerë. Kriza e popullsisë në Japoni ka qenë në zhvillime si për thuhet këtu. Dhe lehtësimi mund të jetë me dekada larg. Tensionet e larta në ujërat e ishujve të Tajvanit janë të dukshme nga Kina, po gjithsesi për vendosit jeta vazhdon. Kemi të famshmit dhe manjatët që i drejtohen bujarisht trashëgimtarit të miliarderit indian Anand Ambani për para dasmës të tij.
Në titujt e tjerë, me lajmet ndërkombëtare në CNN, në një analizë se thotë gjykata e lartë i dha Trumpit një master e suksesi. Shofert e karrocave refuzojnë të marrin trupin e Aleksej Navalnit në varrim, thotë ekipi i kritikut të Putinit. Zjarri i Bangladeshit vret pakton 43 dhe plagos 10 persona të tjerë. Ka një tjetër opinion faqen të CNN, i cili flet për Mitch McConnell, liderin më jetë gjatë senatit republikan e kujtojmë, dorëzimi i pa kushtëzuar i Mitch McConnell, thuhet në CNN. Biden jep mesazh drejt për drejt Trumpit për kufirin. Një tjetër opinion thot, edhe nëse Ukraina shpall mobilizim masiv, kush ka mbetur atje për të luftuar? Putin thot se dërgimi trupave perëndimor në Ukrainë mund të çojë në luftë bërthamore. Ndoqëm edhe një ditë më parë konferencën e Vladimir Putinit drejt për drejt nga Moska, ndërko pa kuptim, thuhet kontrolluesi fakteve kritikon pretendimin e Trumpit gjatë fjalimit për kufirin. Dhe një titull tjetër këtu, shihni pse mira njerëz po dalin në rrugë në Greqi dhe kemi pasur edhe protestat e shumta në shtetin grek, në Athinë sidomos për plasjen e trenave një vit më parë, fiks një vit më parë është bërë. Përkutohet një vjetori. Përkutohet një vjetori dhe atje njerëzit kërkojnë llogari Aulona për përgjegjësitë asaj tragjedie që solli vdekjen e shumë personave. Ndërkohë kemi Nita Ambani që është femra, vajza, gruaja më e fuqishme në median indiane. Aeroporti më i madh në botë është duke u ndërtuar në shkretë të tjerë dhe është pikërisht këtu. Që kush e di se sa i madh do të jetë Aulona. Ka një kushtëri tani për gjithë ata që duan të ngjisin malin e Everestit. Duhet që të paguajnë një chip për i gati 10 apo 15 dollarësh që ta vendosin trupin e tyre dhe që autoritetet të kenë të letë të gjurmojnë po në rast humbje apo disa kompani thuhet këtu në CNN kanë filluar ta aplikojnë. Gjurmues, po. GPS. Kanë filluar që ta aplikojnë disa kompani. Ja të këshojmë edhe pamjet të një prej ekspeditave drejt malit të Everestit. Por që do të bëhet kusht tani, do të bëhet me detyrim që askush nuk mund ta ngjisë malin e Everestit pa pasur këto çipat që mundsoj edhe po ndërhyrjen më me lehtësi të forcave atje shpëtimtare. Kemi shumë gjëra të tjera këtu që nuk kemi kohë fakti lexojmë të gjitha, por që janë ja dy super kulla alumini që të ndihmojnë të mbash rrezet e diellit larg dhe mos të përcëllojnë atje në lindjen e mesme, por që gjithsesi shumë gjëra të bukura edhe të trishtueshme që janë të pashmangshme i gjeni në faqen e parë të CNN-it edhe në faqen tonë A2 CNN. Dakord, mirëndajemi këtu për momentin me titujt e mediave, më pas do të çojmë ato në vend, por do të qëndrojmë në fakt tek zhvillimet ndërkombëtare dhe jo vetëm me Rosalba Bedon, producenten, do të komentojmë përfundimet e këtyre dy ditëve që e bën Tirana në qendrën e takimeve ndërkombëtare. Rosalba i ka ndjekur nga afër këto zhvillime për të cilat do ta flasim edhe me ne në ditën e pasta. Fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Arman Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresht të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Filluar në orar rezultatet e procesit të votimit. Zoti Rama ka hyrë në qendrën e votimit për të votuar. Kutitë e para të hapura. Pak minuta në këtë ditë të pazakon zgjedhjesh. Të ruhemi nga ora e fortë e një fitore e si të. Bashkia do drejtohet nga Zoti Beleri. Bie Shkodra në thonjza Rimeret Kavaja. Dhe Benet Vecin shpalli fitoren. Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty.
botën dhe sekretin. Shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pasi jashtë zakonshmes dhe sensacionales. Harrojmë të vërtetat flagrante, që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qasmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. Kemi me informacionet në dita jonë. Në fjalimin për dumën ruse, presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi perëndimin me luftë përfshtatore nëse ajo pra do të çojë trupa në Ukrainë. Kemi armët për t'u goditur, thot shefi i Kremlinit, ndërsa njoftoi se po përdor në Ukrainë raketat e avancuara hipersonike. Zirkon dhe Sarmat e njohur me pseudonimin Djalli. Presidenti francez Emmanuel Macron tha tenten se kundështimi i desti për dërguar trupa ushtarake perëndimore në Ukrainë ishte i qëllimshëm. Macron la më janë kritikat me të cilat është përballur në Francë dhe skenën ndërkombëtare dhe këmbulli se deklaratat e tij mbi agresionin e presidentit rus Vladimir Putin kundër Ukrainës ishin menduar me kujdes. Një numër i pa specifikuar ushtarësh Ukrainas të forcave speciale janë vrarë gjatë një operacioni në pjesën e pushtuar të rajonit jugor Ukrainas të Khersonit. Ushtarët Ukrainas kërkojnë ndihmë konkrete nga Perëndimi për të rimarrë qytetet e humbura javët e fundit. Avion i parë luftarak i Gjeneratës 5 të Turqisë përfundoi fluturimin e tij të parë si pjesë e përpjekjeve të vendit për të përmirësuar forcën e saj ajrore. Prodhimi i bombarduesit vjen si pjesë e një marrëveshje të veçantë me Britaninë e Madhe në vitin 2017. Nuk një fund në fakt tragedia e popullit të Gazës pasi deri më tani të paktën 112 persona thuhet se janë vrarë nga ushtria izraelite, teksa ishin grumbulluar pranë kamionëve me ndihmë për të siguruar ushqimin. Pikërisht ajo që po lexonim edhe në faqen e CNN-it zonja dhe zotëri, ngjarja ndodhi në të njëjtën ditë kur autoritetet në Gazë konfirmuan se mbi 30,000 vet janë vrarë që prej nisjes konfliktit, 21,000 prej të cilëve janë gra dhe fëmijë. Më shumë se 100 palestinez raportohet të jenë vrarë teksa prisnin bëritjen e ndihmave në veri të Gazës. Autoritetet palestineze akuzuan forcat izraelite për atë që e cilësuan një masakër, duke pretenduar se kishin hapur zjarr ndaj turmës. Po ashtu një gazetar në qytetin e Gazës i tha BBC-s se tanket e Izraelit kishin qelluar në drejtim të turmës, që kishte shkuar atje për të siguruar ushqim. Sa ka është një burimi ushtrisë të Tel Avivit, citohet të thot se trupat kishin qëlluar pasi besonin se ushtarët ishin të rezikuar. Në një deklarat, forcat e mbrojtjes në Izrael thanë se dhjetra vet ishin vrarë, si pas tyre të shkelur dhe goditur nga kamionët, por duke theksuar se nuk ishin në dijeni të bombardimeve në zonë. Si që bëjnë me dijen, ngjarja është duke u shqyrtuar. Imazhet të rënda të postuara në rritet sociale treguan trupat e viktimave, teksa ngarkoheshin në kamionët e boshatisur të ndihmave. Ngjarja ndodhi vetëm pak orë pasi Ministria e Mbrojtjes në Gaza njoftoi se mbi 30,000 vet, përfshirë 21,000 fëmijë dhe gra, ishin konfirmuar si të vrarë që prej shpërthimit të konfliktit mes Izraelit dhe Hamasit. 7,000 të tjerë raportohen të zhdukur, ndërsa mbi 70,000 kanë mbetur të plagosur gjatë 4 muajve të fundit. Sakaq OKB paralajmëron se kriza e uris rrezikon veriun e territorit, ku rreth 300,000 njerëz jetojnë në kushte të mjerueshme, me fare pa ushqim apo ujë të pishëm. Mirë, nuk duam të tërheqim shumë me informacionet e pamjet të tilla, kështu që shkëputemi edhe shkojmë te moti edhe një herë tjetër tani, edhe shohim se si është në rajon, në vendet tona fqinje, po tani. Në fakt është Maqedonia e cila ka patur rrëveshje gjatë orëve të natës, ka në këto momente që ne flasim dhe do të ketë deri von pasdite kryesisht zonat jugore të Maqedonisë, të cilat kanë patur dhe do të kenë rrëveshje gjatë gjithë ditës së sotme. Më mirë paraqitet situata për Malin e Zi dhe Kosovën. Në fakt Kosova ka patur rreshje të pakta gjatë natës por edhe gjatë ditës së sotme, do të ketë pasi intervale me këtë lime. Mali i Zi ka patur rrëveshje
në zonat, do thosha në gjysmën jugore të tij, kryesisht në orët e natës dhe orët e parë të ditës së sotme, ndërsa aktualisht ka vetëm rreshtje të pakta, e tillë do të jetë situata gjatë gjithë pjesës së mbetur të ditës së sotme në Malinezi dhe Kosovë, thiellime vranësire dhe momente me rreshtje të papërfillshme të shiut, do thosha. Për sa i përket Maqedonisë, e thamë edhe një herë, e ritheksojmë që zonat jugore të saj do të kenë rrebeshje, kanë patur gjatë natës, do të kenë rrebeshje gjatë gjithë ditës së sotme. Termometri në rajon ka shënuar rënjet kanë qenë të ndihshme në orët e mëngjesit, një tjetër rënje me të paktën 3 gradë do të shënohet në mesditën e sotme në rajon. Kosova do të shënoj 3 është vlera minimale në Kosovë, po ashtu edhe Maqedonia dhe Mali i Zi gjatë orëve të para të ditës shënojnë 5 gradë vlerë më të ulët Maqedonia dhe rreth 0 gradë Mali i Zi, megjithatë mesditë është ajo e cila sjell të paktën 3 gradë rënje ku maksimumet ngjiten në 15 gradë Celsius për Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, ndërsa Mali i Zi jo më shumë se 17 gradë Celsius. Theksojmë faktin që Maqedonia e Veriut ka patur një rënje krejt të lehtë të temperaturave, kjo për shkak sepse gjatë gjithë ditës së ditshme ka patur vranësira të dukshme, gjatë natës ka patur rreshtje dhe vjen në njëjtë masë ajrore e cila do të shoqërojë pjesën më të madhe të ditës së sotme dhe deri në fund, ndryshe nga Mali i Zi dhe Kosova, të cilat do të kenë her pas here intervale me thiellime yje, cila do të bëjnë që të ketë modisim më të freskët, ashtu si kundër ndodhen në territorin shqiptar ku presim gjatë ditës së sotme kryesisht thiellim vranësira dhe rreshtje të pakta të shiut. Pjesa më e madhe e rreshtjeve kanë kaluar gjatë orëve të natës. Ky është informacioni për rajonin. Ashtu si kundër bëjmë çdo ditë, kemi udhëtimin ton të fundit në Afrikë. E kemi qershin mbitort, duket. Nuk mund të largohesh nga Afrika. Në fakt e kemi startuar me gjë më të bukur dhe duhet ta mbyllim sërish me të njëjtin, me të ngjashmen. Ne kemi filluar me Cape Town dhe do ta mbyllim me Zanzibar. Tanzani, është 2 gradë më shumë atje në Zanzibar. Në fakt, vranësira sot do t'jenë të shumta, të paktën deri në orën 11:12 e mesditës. 24 gradë Celsius vlera më e ulët, është një tipike quhet natë tropikale, kur termometri shënon mbi 20 gradë Celsius. Doja shumë Aulona që të na ndiqnin shqiptarë që mund të ishin me pushime tani në Zanzibar, të merrnin këto informacione dhe motit që dinin kur të dinin të shkosh, kur të kthehesh. Sidoj që të jetë moti në Zanzibar, ja vlen të shkosh. Dhe ka edhe një fakt interesant. Plazhet janë fantastike atje. Fantastike dhe Zanzibar është vendlindja e Faruk Bolsara, Freddie Mercury. Oh, Fred, po, e vërtet, po. Ka mundësi, po. Isë shpo shikoj një vënd këtu ota një ashtë, po më... Se kur ti kërkom për Zanzibar, gjëja, ndoshta gjëja e dytë që të del në kërkim... Sta zhjo dhe këtë për shëmbu, unguja, uku, në që është këtë. Si që janë ca vënde këtu që po i shohë, janë ca emra... është një nga kriterit e përzjedhës, që të jenë emra të cilët të artikulojnë vetë. Okej, mirë, në regullë. Po flasim dhe për Tanzaninë, që kemi parku më të madhë të safari, dhe një nga arsye më të mëdhaja që njerëzit shkojnë është për te plajët edhe për të vizituar parku. Ndryshe nga pjesa tjetër e Afrikës, Tanzania njihet për turizmi që shkojnë për çështjet e botës së gjallë. Faunën e temperaturat 24-32, shumë gjëra për të parë, për të vizituar, kështu që ja usim. Përsa i përket ushqimit? Ushqimit pastaj? Nuk kam informacion. Ushqimet çfarë kanë vendas? Çfarë ketë me duar? Do marrin bukën për ata të shtëpisë atje. Shojë. We'll be right back.
Ka një grusht me fakte të bukura dhe interesante, zonja dhe zotrin. Tani shkojmë më një herë në datën në sport. Çfarë ka ndodhur në 1 mars në 1992? Edhe këtu do të flasim pak për
është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agendë për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Bejto. Unë jam Armand Bejrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Kthehemi në program, zonja dhe zotërim, soni tani se si do të jetë moti gjatë fundjavës, por edhe se si na nis javat hënë. Më në fund ta bëjmë atë pyetjen, si do të jetë fundjava? Tani si do të nisë java? Na takon përgjigje në mënyrë serioze. Përmirësohen kushtet e motit në fundjavë, me gjithë rreshtin që kanë qenë prezente gjatë natës, të pakta do të jenë gjatë ditës së sotme, akoma më të pakta gjatë ditës së shtunë dhe të dielën. Vetëm momente shkurtra me rreshtje krejt të papërfillshme të shiut priten gjatë ditës së shtunë dhe ditës së diel, ndërkohë që edhe temperaturat nuk rrezikojnë ndryshime shumë të mëdha. Ka patur një rënje gjatë mëngjesit të sotëm, rënja vjen dhe sot mesditë, ndërsa nga dita e shtunë dhe përfshir pra kryesisht fundjava e shtunës dhe diela do të shënojë nga 2-3 në orët e para të ditës, vlerë më ulët këto në zonat malore deri në 20 apo 21 gradë Celsius në orët e mesditës. Në grafikat e motit ne kemi lënë grafikën me rreshje shiu për të thënë që her pas herë do kemi momente shkurtra me prezencë të rreshjeve të shiut në zona të izoluara. Asgjë të përbashkët me rreshjet që kanë rënë gjatë natës apo në mëngjesin e sotëm. Ajo çfarë vlen tek sot është fakti që jemi në fillim të marsit, dita e hën rikthen rreshje me intensitet mesatar, kryesisht rreshje shiu deri von pasdite kur rikthehen rreshjet e dobërës në fillim të marsit në territorin shqiptar, fillimisht në juglindje dhe lindje dhe më pas edhe në zonat veriore gjatë të hënës dhe ditës së martë në territor. Bëhet fjalë për rreshje të pakta, megjithatë me një parashikim të mafatgjatë dhe me një shikim diku 10 apo 15 ditor, rreshjet e dobërës do të vizitojnë territorin shqiptar 2-3 herë brenda gjysmës së parë të muajit mars, sikundër dhe temperatura do të kenë luhatë mjaft të mëdha. Do të jenë periudha 2-3 ditore me temperatura tipike të marsit kriz, ndërsa të ndërpreja këto me sërish 2-3 ditore me intervale kohore 3 ditore me temperatura shumë të ulët asa tipike të pranverës. Pra ajo çfarë ai dimë që nuk ndodhi gjatë shkurtit, do të ndodhë me copëza 2-3 ditore gjatë të paktën gjatë pjesës së parë të muajit mars. Më bërtë të përshtypje Sanja, temperaturat e larta që kanë përfshirë dimrin këtë vit kanë qenë problematike shumë por për këto fshatra turistik malor. Unë atë po kërkoj në fakt. Ishte një kronikë e CNN-it, një raportim madje edhe me dronë në një prej Alpeve italiane që detyrohen atje të përdorin borë artificiale për turistë sepse nuk ka pasur. Është dëmshme në fakt, është dëmshme që përgjithsisht edhe në zonat më të cilat të Alpeve, jo vetëm në veri të Italisë, në Zvicër, Austri, ka fshatra të tërë turistik të cilët do duhet të rikonceptojnë filozofinë e tyre për në qasjen e tyre për turizmin, sepse dobora po zhduket. Do thonë, dobora po zhduket në ato zona dhe nëse zhduket dobora nuk e... Gjajti susi këmban alarmi e tanja, ashtu si... Po, pa tjetër, ndryshmin klimatike kanë bërë atë të tyre, ne kemi përjetuar gjatë majtë shkurt që vetëm dimër nuk ka qënë. Kanë që vetëm të mbledhesh gjatë shkurti kanë qënë 3-4 ditë që tipikisht dimri më jashpër vjen gjithmonë në janar dhe në shkurt, në pjesë më të madhe të teritorit gjatë muajit shkurt. Nuk ka ndodhur një dimër kaq i squllur, do thosha, me të sobëza 2-3 ditore gjatë muajit të mars, nuk e përligj atë që shiko ke i patur dhe dimër këtë vit nuk ka patur dimër dhe nuk është dirfarë për ishtë vërtetës. Falenderit Anja për një informacionet, urojmë një fundjavë të këndshme. Mirë, tani ne ecim vetë, futemi pak tek zhvillimet ndërkombëtare dhe përpara se të mirëpresim dhe Rosalba Bejton, producenten ton, ndjekim të kronikë e cila flet për luftën në Gaza që ka qenë dhe ka bërë që bashk 25 artistë të mblidhen në Jemen për të përcjellë përmes pikturave solidaritet për palestinezët.
Kjo sipas tyre është mënyra më e mirë për t'i treguar botës se çfarë po ndodh në Gaza me të rritur dhe fëmijët palestinian sidomos. 25 artistë u mblodhën bashkë në Sana në Jemen për të përcjellë mesazhe solidariteti për atë që po ndodh në Gaza. Me paleta e me fushat e bojës, salla ku zhvillua ekspozita mori ngjyra të tjera. Në të kishte piktura të përfunduara më parë dhe piktura që krijoheshin aty për aty. Veprat artistike përcillin imazhe të fëmijëve dhe simbolet palestineze. Ne duam t'i dërgojmë një mesazh të gjithë botës për atë që po ndodh në Palestinë, për sa i përket zhvendosjes së familjeve, si dhe krimet ndaj fëmijëve dhe të rriturve. Kjo është arsyeja pse ne jemi mbledhur të gjithë sot këtu, për të reflektuar kauza palestineze, tha një nga artistet Dua Shaukat. Ndërsa një vizitor në ekspozit tha se kjo ishte vetëm një mënyrë për të treguar mbështetjen për kauzën palestineze. Është një kauzë jemenase në çdo nivel, qoftë politik, social apo kulturor, tha Ibrahim Kolani. Huthi, të cilët kontrollojnë kryeqytetin e Jemenit në zonat më të populluara, kanë shenjestruar transportin ndërkombëtar në detin e Kuq, në atë që ata thonë se është solidaritet me palestinezët kundër Izraelit, duke tërhequr sulme hakmarrëse të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë që nga muaji i kaluar. Luftëtarët e Hamasit vranë 1200 njerëz dhe kapën 253 pengje më 7 tetor, sipas të dhënave izraelite, duke shkaktuar sulmin toksor të Izraelit në Gaza. Autoritetet shëndetësore atje thonë se rreth 30.000 njerëz janë konfirmuar të vrarë. Mbetemi tek zhvillimet ndërkombëtare zonja dhe zotrinj dhe kemi Rosalba Bejton në studio producente në zhvillimeve dhe lajmeve ndërkombëtare në A2 CNN. Mirëmëngjes Rosalba. E kishim përgatitur në fakt skaletën të tillë me vizitat që kemi pasur së fundi në Tiranë dhe që na kthyen në kryeqendrën jo vetëm të Evropës, po duke marrë vëmendje edhe në mbar botën. Por gjithsesi nuk mund të lëm pa përmendur pak këto zhvillime e një ditë më parë në Gaza, Rosalba, të të mërsh me ato videot që shfaqin personat që mbajnë duart nga qielli për të pritur ushqimin, veshjet, gjitha ndihmat, dhe pastaj vjen një plumb pas shpine dhe aty përfundoni edhe. Kanë qenë shokuese në fakt pamje dhe kanë pushtuar titujt të gjitha mediave ndërkombëtare që erdhi praktikisht ngjarja ndodhi në një ditë kur autoritetet palestineze bën me dije edhe bilancin tragjik të këtyre 4 muajve luftë, u fol për 30.000 viktima, ndër të cilët 21.000 ishin gra dhe fëmijë sipas autoriteteve atje dhe pikërisht në atë ditë kur po diskutohej pikërisht bilanci tragjik, vjen edhe ngjarja tronditëse, tregon dëshpërimin edhe masakrat që po ndodhin aty. Dhe tregon që gjithë vëmendja e botës tani duhet të jetë pikërisht për të ndalur këtë luftë. Vrasja dhe pamja atyre njerëzve në nevojë dhe të mjeruar do të thosha që prej 4 muajsh jetojnë në kushte të tmerrshme dhe që mblidhen aty për të siguruar ushqime, bukë, ujë dhe që në vend të tyre përballen me plumba, me bomba, me bombardimet e tankeve izraelite është vërtet është dramatike, ngjarje shokuese do të thoja. Si ka mundësi dhe duhet të ndërgjegjësoj botën. Po ti thua duhet të ndërgjegjësoj botën, po bota ku i ka syt në këto momente kur shep këto lloj pamje është mëshme që nuk besoj që kanë justifikim, nuk e di çfarë justifikimi mund të ketë për këto. Dëgjova disa zëdhënës të ushtrisë të forcave izraelite që thonin shumë njerëz u shtypën nga kamionet, po u shtypën nga kamionet se po i vinin plumbat, se zvinin nga shkon. Kaos në fakt sa herë që ka mbërritje të kamionëve me ndihmë, skena kaosi shpërthejnë të qytetarëve që përleshen edhe me njëri tjetrin për të siguruar bukë ose ujë, gjë që është dëshpëruese. Por që të shohësh që të sulmohen nga ushtarët izraelit njerëz të parmatosur, njerëz në nevojë, të cilët kanë shkuar atje pra për të marrë ndihmë, është vërtet tragjike. Ku i ka syt bota? Është një pyetje që duhet ngritur sigurisht, në një kohë kur e gjithë bota
po lobon prej 4 muajsh dhe nuk ka arritur dot mundsoj tani një armë pushim të qëndrueshëm. Kushtetet e Bashkuara në çdo mbledhje të Këshillit të Sigurimit i ka vënë veto në çdo rezolutë që ka kërkuar armë pushim. Sigurisht është një pikpyetje që ja vlen të ngrihet. Megjithatë presidenti amerikan Joe Biden e lajmëroi pak ditë më parë që janë pranë një armë pushimi me rastin e muajit të Ramazanit që do të zgjaste 40 ditë. Megjithatë mbetet për të dëshiruar për gre pikpyetje çdo përpjekje që po bëhet. Ne themi këtu sepse nganjëherë është e çuditshme si vijnë gjërat, sepse flasin për njerëz që humbin jetën, për atë dëshirën e madhe të gjithë dhe për patur një pushim, dhe ndërkohë këto deklarata Biden i bënte duke ngrënë ata kulloren me presidentin Macron. Dhe ajo ka qenë pak dhe kanë gjetur reagime se kanë qenë edhe pse mbase mund të ketë qenë një moment i pa menduar mirë dhe që i u bën pyetje do të përgjigjej. Atëherë presidenti Biden duhet kishte zgjedhur të mos shprehej në atë moment për Gazën, do të ishte sepse flasësh zën nga filat presidentin Biden atje e gjen një moment. Edhe vjet në situata, megjithatë duhet t'i shmang presidenti Biden edhe për faktin që për rolin që ka pasur Shtetet Bashkuara sigurisht po lobon tani fuqishëm për një armë pushim atje. Megjithatë është vënë në lupën e kritikave për faktin që ka qenë një nga aleatët më të zjarrtë të Izraelit dhe është fajsuar nga bota arabe për mbërritjen deri këtu të konfliktit, kështu që të dalësh të bësh një deklaratë për luftën në Gaza, që është një çështje kaq serioze, ku kanë vdekur 30.000 njerëz, 21.000 gra dhe fëmijë dhe ti del bën një deklaratë për ambushimin me akullore, ndoshta gazetarët nuk duhet t'ia kishin bërë pyetje në atë moment, por edhe ai nuk duhet të ishte përgjigjur në atë moment. Se edhe Izraeli edhe forcat e Hamas u distancuan më njëherë. Kjo ishte ajo që bëri përshtypje, u distancuan nga deklarata e Biden, e tha ne nuk është asgjë e përfunduar. Që po flitet dhe po punohet fort për një armë pushim, nuk është sekret, sepse pas kuintave po punohet prej muajsh tani më dhe ka sinjale jo vetëm nga Biden, po edhe nga palë të tjera të përfshira në negociata nga Katari, nga Egjipti, që palët janë duke u dakordsuar për një armë pushim, që gjithsesi nuk do të ishte armë pushimi i përhershëm dhe nuk do të sillte një zgjidhje të konfliktit, por për një armë pushim 40 ditor që të paktën do të garantonte një rreshtje të luftimeve për muajin e Ramazanit, do të lejonte hyrjen e ndihmave, do të kishte shkëmbime, lirimin e 40 pengjeve. Megjithatë Izraeli nuk pranon kushtin kryesor të Hamasit, që është rreqja e trupave dhe largimi dhe ndalimi i luftës në mënyrë të përhershme. Izraeli në asnjë mënyrë nuk e pranon këtë dhe nuk pranon që Hamasit vazhdojë të kontrollojë territorin pas përfundimit të luftës, kështu që nga kjo lindin të gjitha problematikat që sugjerojnë që lufta do të vazhdojë dhe për popullin e Gazës sigurisht ditë errta do të ketë edhe në vazhdim. Që nuk premton mirë, por që kthehemi tek Tirana, kthehemi tek kanë qenë dy ditë intensive dhe ti ke qenë gjatë gjithë kohës duke raportuar për zhvillimet që patëm, qoftë me Zelenskin, por dhe me takimin e liderëve të Ballkanit Perëndimor. Zelenski do të mbahet mend, kam përshtypjen, sidomos për kërkimin e tij për armë pra që i bënte Shqipërisë. Dhe këtu lindën shumë pikpyetje se si mund ta ndihmojë Shqipëria, pra ti si mendon pse e bëri ai këtë kërkesë? Mos ndoshta duke i kërkuar armë Shqipërisë, ai si thuaç edhe botërisht e lëshoi edhe njëherë tjetër atë kërkesë që ka gjithmonë nga vendet. Është një thirrje që shkon për të gjithë botën, sigurisht, se çfarë mund të përfitojë Zelenski nga ne, sigurisht edhe nëse do të kishte ndihmë në armatime nga Shqipëria apo nga rajoni i Ballkanit më gjerë, do të ndihma të papërfillshme, duke konsideruar që kur nuk po si të thuash nuk po i zgjidh situatën Shtetet e Bashkuara me gjithë ato ndihma ushtarake që i kanë dërguar, nuk mund ta bëjmë neve, por është një sinjal që lufta në Ukrainë tani është në një pikë kritike dhe në një moment vendimtar. Madje përbën habi fakti që në këtë moment kur Zelenski i duhet të shkojë të trokas në dyer shumë të rëndësishme, shumë moment ndikim vjen pikërisht në Shqipëri, megjithatë mesazhet kanë qenë gjithë përfshirëse, mesazhet kanë qenë barbotrore dhe pikërisht në vazhdën e faktit që mbështetja botërore ka filluar të lëkundet teksa lufta në Ukrainë ka hyrë në vitin e tretë, i ka mbushur 2 vite luftë dhe trajektoria e luftës është përmbysur nëse do të bënim një krahasim me një vit më parë kur Ukraina fliste për fitore të mundshme, kur shënonte përparim në terren, kur ushtria ruse dobësoi edhe kishte edhe sprapsje nga kundërofensivat e Ukrainës. Tani jemi në një situatë krejt tjetër. Volodymyr Zelenski e ka humbur atë optimizmin që ka pasur në fillimet e luftës, duket edhe në mesazhet e tij. Është më e zynt situata në Ukrainë. Kundërofensiva për cilën u punua ai shumë nuk prodhoi rezultatet e pritshme.
ka mungesa në personel, ka mungesa në armatime, bota nuk është më aq e palëkundur në mbështetjen për Ukrainën, e kemi parë po hezitojnë ndihma të mbërin nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian i miratoi më me vështirësi, edhe vendet e tjera janë skeptike, BE përballet me zgjedhje, Amerika po ashtu, çdo gjë është në dyshim, dhe pikërisht fakti që Zelenski erdhi këtu më ngriti pikpyetje megjithatë mesazhet që përcolli ishin për të gjithë botën, Ukraina ka nevojë për mbështetje, Ukraina ka nevojë për armë, edhe kështu që po e shfrytëzon të gjithatë sferën e mundësisë së vet për të përcuar këtë mesazh dhe për të solidarizuar botën duke filluar edhe nga Ballkani dhe Europa Jugblindore. Dhe fill pas këtyre mesazheve të Volodymyr Zelenskit erdhi dhe një kundërpërgjigje thërse, le të themi, e prerë nga Vladimir Putin, vetëm pak orë më vonë, në një konferencë që pati në Moskë, Rosalba tha, nëse dërgoni trupa në Ukrainë, ne po ju rikujtojmë që kemi armë shumë të fuqishme dhe ju pret lufta bërthamore. Ishte një kërcënim i fortë, në fakt, që ka një ndryshim të qasjes presidentit Putin nga këto muajt e fundit, e kemi parë më të butë në deklaratat e ti, pikërisht nga që i ka gjërat më nën kontrol tani, e kemi parë shumë të qetë. Morin provokim nga Tirana, nuk besoj që ka qënë provokimi nga Tirana, provokimi ka qënë deklarata e Macronit, sepse për herë të parë, një lideri i një shteti të fuqishëm europian dhe një shteti antar të NATO-s lë të hapur mundësin për dërgimin e trupave të NATO-s ose trupave të shteteve europiane në Ukrainë. Është hera e parë që Perëndimi e bën një deklaratë të tillë, pavarësisht se liderët e Gjermanisë, Scholzi, por edhe vetë lideri i NATO-s nxituan që ta korrigjojnë në këtë deklaratë të vetën duke thënë që nuk kemi ndërmend të dërgojmë trupa në Ukrainë të vetëdijshëm për atë që do sillte diçka e tillë pasi do të ishte rreziku i madh një konfrontimi direkt me Rusinë. Megjithatë, Putini e ka përdorur këtë mesazh për t'i dërguar një paralajmërim të qartë Perëndimit, pavarësisht atyre toneve të buta të kësaj kohe, ka rikthyer retorikën e luftës bërthamore. Por jo vetëm për Perëndimin, është një mesazh që edhe një mesazh i brendshëm politik në një kohë kur Rusia është përpara zgjedhjeve, 15 deri në 17 mars janë zgjedhjet presidenciale në Rusi ku fitoria e Putinit sigurisht që nuk është e diskutueshme do të fitojë dhe kjo është e vendosur, por që ishte edhe një mesazh për popullin e vet, për t'i treguar atë autoritetin, supremacinë, për t'i janë politikat e Putinit për të gjeneruar mbështetjen e brendshme pikërisht në këtë moment dhe duhej kjo lexoj edhe në faktin që fjalimi u transmetua në të gjitha ambientet, u transmetua edhe në kinema, njerëz që ishin ulur dhe ndishtnin madje pas që kishte edhe me sy 3D që shihnin fjalimin e Putin një propagandë ta përpo. Akoma dhe më mirë. Kështu që pavarësisht se ne u kapëm te kjo pjesa më e madhe e fjalimit ishte për çështje të brendshme, por edhe kjo tregimi i muskujve të Rusisë tregonte që Rusia është e fuqizuar, kemi armë për t'u goditur, i tha Perëndimi duke treguar që disa prej armatimeve të cilat thoshte as nuk i kam lajmëruar në fjalimet e mia të mëparshme, tani më janë gati si raketat Satan, siç është cilësuar djalli, raketat Zircon që janë raketa hipersonike, super të shpejta që i shpëtojnë sistemeve të mbrojtjes ajrore dhe praktikisht janë të pakapshme dhe thotë që po i përdor në luftën në Ukrainë, kanë bërritur atje, kështu që duket se ka dashur të përçojë mesazhin që ushtria është e fortë, lufta e Rusisë është e fortë dhe që do të shkoj për para gjithmonë me shumë. Dhe mund t'i godas edhe në për objektiva ku t'jen në shtetet ndryshme, pra, jo vetëm luft masive, po edhe për shembull në ku diun ambasada apo në objekte godinat mund të godasim objektiv, tha i kemi armët për ta bërë këtë, ishte një mesazh i qartë për Perëndimin për të dëgjuar. Po gjithsesi, mos harojmë që edhe sot, meqense jemi në Rusi, është dhe varimi i Navalnit. Po. Është premte sot, po të premte sikur u fa. Po. Shumë e friksuar ishte ajo bashkëshortja e vet, thoshte që nuk na kanë lënë të marrim pjesë, ta organizojmë. Ishte çuditshme që Zelenski nuk e ka përmendur fare Navalnin edhe në fjalimin e tij, presidenti Putin, nuk pati asnjë përmendje. Megjithatë, sa i përket pavarësisht se gishti është drejtuar dhe ai është fajtor për vdekjen e Navalnit, ka pasur deklarata të çuditshme edhe nga vet Ukraina. Shefi i shërbimeve të inteligjencës ka thënë që pavarësisht se do t'ju zhgënjej, u ka thënë gazetarëve me këto konstatime, por Navalnin nuk e ka vrarë
Rusia ka vdekur për shkaqe natyrore, ka pësuar një trompoz. Nuk mund të përjashtohet, megjithatë kjo nuk e përjashton faktin që regjimi Putinit është fajtor. Vdiq fiks përpara se të mendoje një shkëmbim me Po, siç ka thënë bashkëpunëtori e tij, pikërisht ato ditë po mendoje që të shkëmbejë me një vrasës rus që mbahej në një burg të Gjermanisë, por sipas saj Putini ka ndryshuar mendje momentin e fundit, nuk mund ta toleronte Navalnin të lirë, ka thënë ajo, ka thënë ai dhe ka kaluar në planin B sipas saj që është edhe ekzekutimi dhe eliminimi Navalnit. Si mendon ti Rosalba, mendon që mund të ketë një arrestim të bashkëshortes së Navalnit? Të gjitha mundësit janë aty, me të drejtë frikësore. Nëse bashkëshortja e Navalnit, aktualisht, nëse do të vijë, thua në... Me që është betuar që do të vazhdoj misionin e Navalnit. Po, nëse do të bëhet ajo një figur politike dhe do të vazhdoj ajo ta marrë për si për rolin e nisur misionin dhe kauzën e nisur nga bashkëshortja e si Navalnit, sigurisht, si çdo opozitar tjetër do të ishte në shënjestrën e Putinit. Do të ishte një gat shumë të ndoshta që ai ka eliminuar. Po shikoja fakt pikërisht dje një dokumentar CNN që tregonte historinë e gjithë kundërshtarëve të Putinit. Se si ata që kanë përfunduar ose të helmuar fix, ose edhe, të ekzekutuar, që duket sikur është një fund i palajmëruar për gjithë atyre që dalin kundër Putinit. Ajo që na bëri përshtypje e pamë edhe dje me Ulonën Rosalba, ishte një foto e Armando Babanit i cili ishte kapur fiks momentin që kalonte Vučić përpara do ta kemi Zelenskit Babanin në studio ndoshta javën që vjen. Ishte një foto që fliste shumë bukur, fliste shumë foto sa një fjalë, mimika ekspresive se flitej për Ballkan të Bashkuar kundër luftës në Ukrainë dhe ndërkohë aty para kalonte një person që arriti të vendos kushte të mbroj politikat e Rusisë ndaj Ukrainës dhe ishte e trajtuan si ero Vučić, pra për faktin që arriti të mos vendosen sanksione shtesë. Ka pasur një mbulim të jashtëzakonshëm në fakt sjellja dhe qëndrimi i Vučićit në mediat serbe. Presidenti serb fillimisht ka zgjedhur të flasë vetëm për to kur ka sqaruar qëndrimin e vet, ka thënë që kam kërkuar që të mos përfshihen sanksionet në deklaratë dhe kjo që ndodhi dhe kanë etiketuar tamam si hero. Pra e kreu misionin e tij në një farë mënyrë. E kreu dhe është për të ardhur keq në fakt, që erdhi në Tiranë me këtë mision dhe ju mundësua që të çonte përpara qëndrimin e Putinit, politikat e Putinit në një kohë kur pretendon se është shumë pranë Bashkimit Evropian. Rosalba, shumë qytetarë në komentet që kam lexuar edhe në rrjetet sociale e kanë parë si hipokrite këtë pritjen që i është bërë Volodymyr Zelenskit. Pse? Sepse thonin si mund të vi presidenti Volodymyr Zelenski të takohet dhe të bëj kërkesa këtu kur nuk një Kosovën, ende, Ukraina, po, pavarësinë e Kosovës? Po, ka qenë një çështje që ka qenë shumë në vëmendje në fakt, edhe gjatë kësaj kohe kur është diskutuar vazhdimisht nëse Ukraina do ta njohë Kosovën dhe nuk e ka bërë, dhe ka nga ata që kishin shpresuar që Zoti Rama ndoshta do ta shfrytëzonte këtë mundësi edhe për t'i bërë një lloj kundër kërkese pas kërkesave që erdhën nga Zelenski për të njohur Kosovën dhe është e logjikshme në fakt një shtet si Ukraina e cila po përballet me aspiratat për agresion të shtetit fqinj do duhet të ishte shumë më pranë popullit Kosovës edhe duhet ta kishte njohur me kohë pavarësinë. Po duke qenë se jemi te Kosova, si është situata me dinarin atje, Rosalba? Çfarë ka ndodhur gjatë ditëve të fundit dhe ku është marrëdhënia tani e Kosovës me Shtetet e Bashkuara? Marrëdhënia vazhdon të mbetet e tensionuar, vazhdon të jetë e ftohtë, pikërisht për refuzimin e Kosovës për të përmbushur atë që po kërkon Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, që nuk janë shfuqizimi rregullores që kërkon heqjen nga qarkullimi të dinarit, por kërkon një shtyrje të zbatimit të saj. Qeveria e Kosovës ka propozuar banka qendrore në fakt, sepse është një vendim i bankës qendrore, një shtyrje, një periudhë tranzicioni prej 3 muaj, ndërkombëtarët kërkojnë më shumë. Ka pasur debate lidhur me takimin që do të zhvillojë në Bruksel, i kërkuar nga Bashkimi Evropian për ta përfshirë çështjen e dinarit në tryezën e dialogut. Kosova me të drejtë ka refuzuar, nuk ka pranuar që një çështje e brendshme të diskutohej pra në tryezën e dialogut, ndërkohë që Serbia ka arritur që çështjen jo vetëm ta çojë në Bruksel, po ta çojë edhe në OKB, sepse është diskutuar edhe atje. Prandaj Kosova, zyrtarët e lartë në Kosovë kanë refuzuar të shkojnë në Bruksel, kanë dërguar atje në takimin e 27 shkurtit drejtorin e Bankës Qendrore të Kosovës, duke refuzuar pra të shkojë një figur politike për të mos e trajtuar politikisht çështjen. Besnik Bislimi, krye negociatori, ka refuzuar kur t'i jo.
Kështu që edhe kjo gjë nuk është vlerësuar nga Brukseli, ndërsa Serbia kishte dërguar atje krye negociatorin e vet, Kosova shkon me një përfaqësues teknik që do të sqaronte çështjen e dinarit. Kështu që mbetemi në kushtet kur tensionet dhe debatet mes palëve janë ende të gjalla. Ndërhyrja e ndërkombëtarëve sigurisht që vazhdon të jetë e vazhdueshme dhe kërkon që kjo çështje të zgjidhet në Bruksel, kështu që mbetet për të parë se si do të bëhet. Shoqëzisht në këtë zhvillime. Mirë Rosalba, vërtet faleminderit. Faleminderit, kënaqësi. Për punën e këtyre të ditëve. Rosalba Medo, zonja dhe zotrin që pasi ka qenë transmetim të drejtë për drejtë për gjatë gjithë javës dhe tani vuri kapakun të gjithë informacioneve dhe analizës edhe këtu në ditën e jonë. Faleminderit Rosalba edhe një herë. Mirë. Ecim. Ndërkohë pas pak ne do t'ju tregojmë një program të ri i pari në Shqipëri dhe në Ballkan për interpret të gjuhës së shenjave të diplomuar, i cili është prezantuar në Fakultetin e Gjuhëve të Huaja. Rikthehemi me studentin tan për të treguar më shumë pikërisht për këtë temë pas pak. Paraja lëviz botën. Gjithë secili prej nesh ka një fatur për të paguar. Nga faturat e dritave tek taksat e makinës, nga ushqimet e shportës tek investimet e luksit, nga fatura e celularit tek shkollimi i fëmijëve. Të gjithë kanë një fatur për të paguar. Investimet e rëndësishme,
kërkojnë informacionet e duhura. Impakti ekonomik reflektohet përmes analizave konkrete. Si duhet jetë? Kështu duhet jetë. Se po, edhe është 75% e tira. Sa tatim kam paguar i nderuar? 5 milionë poshtë, po. Zero tati. Në kur në qëndër të tira, zetë nga 70 milion euro investit. Do është është dëpresë? Atë e më dëpresë, unë po flisja. Më gjë. Sa para ka marrë arë ka shtetit? Ekonomia dhe biznesi prodhojnë një debat të vazhdueshëm. A2 Business nga Aurora Sulqe. Ja, ku jemi rikthyer tani për të vazhduar bisedën tonë për atë çfarë dhe ju lajmëruam pak më herët, sepse për herë të parë në Shqipëri dhe në Ballkan do të nisë një program i ri për të patur interpret të gjuhës së shenjave, të diplomuar, një hap drejtarësimi cilësor dhe gjithëpërfshirës. Pra do të shtohen dhe do të ndihmohen me infrastrukturë pikërisht këta interpret, të cilët duhet thënë janë të pakët në Shqipëri. Kështu që ne do të kemi sot zonjën Drita Rira, zëvendës dekane të Fakultetit të Gjuhëve tuaja, e cila është me ne në këtë lidhje të drejtë përgjithësisht. Mirëmëngjes, ne kemi edhe këtu me ne në studio kemi dhe Florian Rojbën, drejtori ekzekutiv i Shoqatës Kombëtare Shqiptare të Njerëzve që Nuk Dëgjojnë, por aty është dhe Nikoleta Spaiu, interprete e gjuhës së shenjave. Mirëmëngjes. Kështu jemi shumë të lumtur që ju kemi të gjithëve sot edhe për këtë mërisinë. Përpiqemi her pas here të japim zë dhe hapësirë të gjitha këtyre problematikave, kështu që jemi sy e vesh tani për të parë drita se çfarë janë këto tre laboratorë të rinë dhe si do t'i vinë në ndihmë personave që kanë këtë lloj kufizimi? Atëherë përshëndetje, shumë faleminderit që na keni ftuar që të jemi pjesë e rubrikës tuaj në këtë emision, kaq të ndjekur. Në radhë të parë, laboratorët do të jenë në funksion të një programi të ri, i cili, ashtu si kundër e thate edhe ju në intron tuaj, vjen për herë të parë në Shqipëri dhe kryesisht në rajonin Shqipfolës. Është një program i cili do të jetë në funksion të përgatitjes interpretëve të gjuhës së shenjave, të cilët më pas do të jenë ata që do të trajnojnë personat që kanë vështirësi dëgjimi ose që nuk dëgjojnë fare. Përfaqësuesit e cilëve i kemi sot bashkë këtu. Ky është një program i cili është zhvilluar fal vizionit profesoresh Esmeralda Kromidhës, e cila është dekane e Fakultetit të Gjuhëve tuaja, dhe të gjithë kolegëve të cilët u angazhuan me projektet e tyre infrastrukturore, të cilat u miratuan më pas nga Ministria e Arsimit, përkatësisht nga Agjencia Kombëtare për Kërkim Shkencor dhe për Inovacion. Do të thoja që nuk jemi vonë, sepse ka shumë vende të zhvilluara, qofshin këto edhe vende të rajonit, të cilat ende në nivel universitar nuk kanë një program i cili t'i dedikohet interpretimit të gjuhës së shenjave. Përse Fakulteti i Gjuhëve tuaja? Sepse besoj e dini që Fakulteti i Gjuhëve tuaja, më saktë Dega e Gjuhës Ruse, ka qenë ajo që i ka dhënë jetë, që ka themeluar Universitetin e Tiranës në vitin 1957. Vitin e kaluar ne festuam dhe 65 vjetorin e Universitetit Tiranës. Kështu që nga pikpamja didaktike, nga pikpamja gjithashtu e metodologjisë e cila zbatohet në fushën e përkthimit dhe interpretimit, e cila tani më zhvendoset në një gjuhë të re, e cila nuk është njohur vetëm nga Shqipëria, por është njohur nga kuadri evropian i referencave për gjuhët, ku gjuha e shenjave konsakrohet si një gjuhë më vete, e cila ka dhe ajo nivellet e veta, ka dhe ajo gjuhë folësit e vetë, të cilët kulturalisht konsiderohen si persona me tre kultura. Pra kanë kulturën e gjuhës të vendit të cilit ata i përkasin, kanë kulturën e gjuhës dhe të kulturës të bashkësisë në të cilën ata jetojnë, dhe nga ana tjetër kanë dhe një kulturë dhe një gjuhë ndërkombëtare me anë të cilës interpretojnë në një gjuhë shenje e cila më pas kthehet në ndërkombëtare. Shumë mirë, pra këto janë pak a shumë arsyet që përse ishte nevojshme dhe përse në Fakultetin e Gjuhëve tuaj, siç na e shpjegoi dhe zëvendës dekane. Por vazhdojmë dhe ne këtu në studio me Florin. Sa herë kemi patur në Florin në studio për shumë shqetësime që kanë patur, që ka ai dhe që i ngren me të drejtë dhe që mësa duket dal nga dal gjërat po marrin pak rrugë dhe drejtim. Nëse mund ta pyesim Florin pikërisht për këtë, sa i rëndësishëm është ky hap i ri që po hidhet?
Ashtu si kurse tha edhe zëvëndës dekania, unë së pari njëherë dua të falenderoj dekanën e fakultetit të gjuhëtuaj, zonjën Esmeralda Kromida, për mbështetjen dhe inisiativën për herë të parë të hapjes të këti programi në një nivel universitar. Unë mendoj që kjo është absolutisht shumë e rëndësishme, sepse ne kemi një numër shumë të pak të interpretëve në Shqipëri. Aktualisht kemi vetëm 3 interpretë të gjuhës së shenjave. Edhe pse ne jemi duke trajnuar një grup të ri interpretësh të gjuhës së shenjave shqipe, projekti UNDP-s në Shqipëri, por nevoja për interpretësh shumë e madhe. Dhe formimi i interpretëve në nivel universitar, pa tjetër që do të rritë cilësin, do të shtoj numrin e studentve të cilët janë të interesuar për të bërë interpret të gjuhës së shenjave shqipe dhe absolutisht do të ndikoj tek ofrimi e shërbimeve të interpretimit për personat që nuk dëgjojnë në Shqipëri. E gjitha kjo ka ardhur fal një bashkëpunimi në fakt, nuk filloj sot. Unë dua ta falenderoj dekanen dhe gjithë profesorët të cilët u angazhuan në këtë proces. Ne punuam në hartimin e kurikulave, programit, dhe shpresojmë shumë që edhe pas marrëveshjes në shkollën e universitetit në tetor ne mund të hapim vitin e parë të programit për interpret të gjuhës së shenjave shqipe. Dhe unë mendoj që edhe Ministria e Arsimit dhe Sportit ka pasur ndikimin e vet, ka dhënë mbështetje në këtë proces, sepse ka ardhur si një nevojë. Ne nuk sot nuk kemi shërbime interpretimi në gjithë institucionet publike dhe shërbimit i ofrohen vetëm nga interpretet, pra është shumë e rëndësishme që ne për çdo vit të nxjerrim interpret të gjuhës së shenjave. Dhe unë realisht jam shumë i kënaqur për këtë iniciativë të re. Pikërisht, Nikolita, për këtë do doja ta pyesja Florin, fakt sa e gëzon kjo iniciativë, duke qenë se një ka vuajtur vetë këto shqetësime, pra ta personat të cilët vuajnë të njëjtën gjë, tashmë që kanë mundësinë të përmirësojnë dëgjimin e tyre në përmjet këtyre programeve të cilët vinë falë fakultetit të gjuhëve të huaja, si ndihet tashmë? Unë mendoj që ne jemi në kohën e dur, sepse do të punojmë paralelisht me formimin e interpretëve në universitet dhe në të njëjtën kohë me hartimin e një ligji i cili do të mundësoj shërbime interpretimi në gjithë institucionet publike me mbështetjen dhe buxhetin e shtetit. Pra, është e rëndësishme që shteti ta angazhohet në ofrimin e shërbime të interpretimit falas në çdo institucion publik për personat që nuk dëgjojnë. Dhe kjo lidhet me ekzistencën e interpretëve, sepse pa interpretë nuk ofrojmë dot shërbime. Pra kjo është zgjidhja. Le ta bëjmë edhe një tjetër pjesë zëvendës dekanen në biseda. Lona, për ta pyetur se në cilin moment do të filloj të aplikohet pikërisht programi dhe a e bën kjo fakultetin tonë të gjuhëve tuaja një ambient hapur dhe të predispozuar edhe për studentë të rajonit tashmë që vuajnë këto shqetësime, pra nuk dëgjojnë që të vinë, edhe të marrim këtë program pikërisht në Tiranë. Pa tjetër, vizioni fakultetit të gjuhëve tuaja në fakt është një vizion gjithëpërfshirës. Jo më larkë se dje, ne trajtuam temën e gjithëpërfshirjes, ishte një forum shkencor në cilën morën pjesë rektor të universiteteve të tjera, zvëns rektor, zvëns dekane dhe patën pranishëm gjithashtu edhe zotin Rojba, i cili është në studio aktualisht, dhe të gjithi më shuan faktit që është një detyrë dhe një përgjegjësi e universitetit që të bëjë sa më shumë në lidhje me konceptin e gjithëpërfshirjes. Sa i takon pyetjes së drejtë për drejtë tuajës, ne këtë program të ri studimi para bachelor në interpretimin e gjuhës së shenjave, të cilën e kemi hartuar në fakt në bashkëpunim me ANAD dhe me ekspertizën shkencore të Universitetit të Poitiers dhe Universitetit të Toulouse-s në Francë, të cilët të dy na kanë ndihmuar me asistencë teknike në hartimin e një kurrikule sa më bashkohore.
që prej muajit nëntor, pra në muajin nëntor të vitit kaluar ne kemi bërë aplikimin e këtij programi, kemi marrë përgjigjen pozitive për hapjen e tij, kështu që maturantët duke filluar nga muaji i gusht, në Mosgaboj kur bëhen aplikimet për në universitet, janë të ftuar që të bëhen pjesë e këtij programi, i cili jo domosdoshmërisht do të jetë një program që i dedikohet pra një pjesë të adresimit të nevojave të një komuniteti mbi të cilin ne ndjejmë një përgjegjësi sepse është drejtë e tyre, por këta maturantë që do të bëhen pjesë e këtij programi studimi në nivelin universitar do të kenë mundësi që ta shoqërojnë procesin e tyre të përkthimit, interpretimit gjuhës të shenjave edhe në dy gjuhë të tjera krahas gjuhës së interpretimit të shenjave, e cila duhet thënë është një kod i veçantë gjuhësor që ka rregullat e veta dhe sigurisht me ekspertizën e profesorëve të Anadit, mendojmë dhe me bashkëpunimin universitar të kolegëve tanë dhe të kolegëve të huaj, të cilët do të jenë dhata pjesë e këtij programi, do të ndërtojmë një kurrikul shumë bashkohore. Sa për punësimin, pastaj vetë Nikoleta dhe Flori sapo pohuan që ka një nevojë të jashtëzakonshme për interpretën e tregut. Të ngjelesha pak zonja Arira, sepse edhe ky është një tjetër problem, me sa kuptova nga ajo që ka dhe Flori na tha sot, por na ka thënë edhe gjatë intervistave që kemi realizuar më herët me të, pra kemi mungesë interpretëve të kualifikuar profesionist. Pra sa interpret të gjuhës së shenjave ka sot Shqipëria? Profesionist flasim. Me sa jam unë djeni janë vetëm 3. Vetëm 3. Dhe sa persona duhet të mbulojnë këta 3 interpret? Dhe këta persona duhet të mbulojnë, kam përshtypjen 4.000 persona të cilët nuk dëgjojnë fare dhe një komunitet prej 35.000 persona të cilët kanë vështirësi të caktuara në na përgjigjet dhe Flori tani na jep dhe më detaje më të po besoj se Flori ka akoma më të qarta. Ne sot aktualisht kemi 3 interpret. Dhe absolutisht që ne kemi të pamundur të ofrojmë shërbim e interpretimi për komunitetin, sepse tre interpretet janë pjesë vetëm e zyrës së Anadit për angazhimin e gjithë programeve dhe punës sonë të përditshme, sepse nëse ne nuk do të mundemi të kemi interpret në zyrë, ne nuk mund të jemi në asnjë vend. Ne shpresojmë që nga programi i cili mbështetet nga UNDP-ja në Shqipëri, ne do të mund të trajnojmë, do të nxjerrim 15 interpret, 7 prej të cilëve 10 janë persona që dëgjojnë, 5 janë interpret që nuk dëgjojnë. E njëta logjikë do ndiqet edhe në universitet, atje mund të ndjekin dhe persona që nuk dëgjojnë pjesën e shërbimit të interpretimit. Për ne është shumë e rëndësishme që këto tre interpret sot jenë pjesë e zyrës dhe jo pjesë e komunitetit, sepse në të kundërt ne nuk mundemi të lobojmë dhe të hecim për të drejtat e njerëzve që nuk dëgjojnë. Por bashkëpunimi me universitet, me fakultetin e gjuhëve tuaja në fakt nuk do të jetë vetëm tek hartimi i programeve të reja, le të themi, për bachelor të interpret, për interpret të gjuhës së shenjave. Por ne të punojmë bashkë për kërkimin shkencor, për kërkimin e gjuhës së shenjave, hartimin e fjalorëve, dhe kërkimi, le të themi, i hartimit të programeve të gjuhës së shenjave për prindrit, për mësuesit. Pra ne kemi shumë dhe shumë punë për të bërë. Ashtu si kryesisht tha edhe zëvendës dekania, neve në tetor do të shpresojmë që do të kemi maturantë që do të aplikojnë dhe të jenë pjesë e programit. Por në të njëjtën kohë, neve kemi dhe një program të instruktorëve të gjuhës së shenjave shqipe. Pra neve kemi trajnuar persona që nuk dëgjojnë, të cilët e njohin gjuhën e shenjave. Dhe absolutisht ata do të jenë pjesë e programeve të trajnimit, sepse ne duhet në fakt të ngrejmë kapacitetet e njerëzve që nuk dëgjojnë. Pra të kemi profesorë që nuk dëgjojnë që japin gjuhën e shenjave. Edhe do të ishte rëndësishme. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për të mëshuar. Nikolita, mund të dëgjojmë? Kështu që ky është një proces i cili është në vazhdim. Po. Nëse mund t'i kërkoj ndjesë Florit dhe t'i bëj një pyetje Nikoletës. duke qenë se është për... Jo, sepse ne duhet kemi interpretim, kështu që sikur ta dha lehen, kam përshtypjen vetëm për pak Nikoleta, sepse di pse dua të di për vojën tënde, duke qenë se ti je interprete profesioniste, ju that ka vetëm 3 në Shqipëri profesionistë.
Dhe ndoshta për ata që na ndjekin, ata që ndoshta kanë dëshirë të bëjnë si ty, ta mësojnë këtë gjuhë. Duket e vështirë. Po pra, edhe dua ta pyes Nikoletën, a është e vështirë për çm profesionist në interpretimin e gjuhës së shenjave? Unë mendoj që si në çdo profesion në fakt, të qenurit profesionist është fal angazhimit personal të çdo njeriu. Patjetër dhe pjesë e programeve të universitetit që ti ndjek, të trajnimeve që ti merr, me eksperiencën patjetër ti bësh profesionist dhe unë mendoj që këtë ndajmë edhe me studentët që ne kemi sot në në zyrë, që ndjekja e vazhdueshme e trajnimeve profesionale për interpretë gjuhës shenjave është shumë e nevojshme, por ajo që është më e rëndësishme unë vlerësoj është motivimi dhe dëshira për të bërë një profesionist. Sa kohë të dashur ty? Un kam 22 vite që punoj. 22 vite, kështu që un kam shumë, kështu që ti je nga ato profesionistët e vërteta në kuptimin e mirë të fjalës, por un kisha edhe një kuriozitet faktikisht doja ta pyesja Florianin se krijohet përshtypja e personave që nuk dëgjojnë sikur e din, e kanë në xhep me vete edhe gjuhën e shenjave, por që nuk është e thjeshtë, duhet aplikuar, duhet praktikuar apo është diçka që nevoja ja bën të lehtë për personat që nuk dëgjojnë apo personat që dëgjojnë? Personat që nuk dëgjojnë. Pra si Flori. Aha, si a e kanë ata gjuhën e shenjave? Po, pra, kanë të lehtë mësojnë ata gjuhën. Për fëmijë, për adoleshentë, po apo edhe për të rritur. Unë mendoj që për shembull ju si e keni mësuar gjuhën e folur? Na e kanë mësuar prej lindjes. Po, është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Pra njerëzit që nuk dëgjojnë lindin me gjuhën e shenjave. Patjetër, kontakti i hershëm me gjuhën e shenjave lidhur me edukimin e zhvillon gjuhën dhe e përmirëson. Pra, kur një fëmijë që nuk dëgjon shkon tek shkolla e fëmijëve që nuk dëgjojnë dhe është në kontakt shumë të hershëm me gjuhën, ai zhvillon dhe përsos një komunikim shumë të mirë gjuhës shenjave. Por drita do të sot shkolla ja vetëm një sekond. Ja të mbaroj Flori dhe doja të mbaroj Flori. Patjetër. Sot shkolla e Institutit Nxënësve që nuk dëgjojnë për herë të parë ka pjesë të kurrikulës shkollore edhe lëndën e gjuhës së shenjave si gjuhë më vete. Dhe ne përpunojmë fort që të trajnojmë mësuesit në gjuhën e shenjave për të rritur aftësitë e tyre njohëse dhe shprehëse në gjuhën e shenjave dhe kjo do ndihmojë dhe do të përsos gjuhën e fëmijëve që nuk dëgjojnë. Nikoleta, e bëra pyetjen edhe duke marrë parasysh rastet e njerëzve që ndoshta mund ta kenë humbur gjatë jetës dëgjimin. Unë për shembull e kam humbur dëgjimin, nuk është se kam lindur pa dëgjim. Okay. Në një moshë shumë të vogël pasi jam rrëzuar. Kontakti im i parë me gjuhën e shenjave ka qenë te Institutin e Nxënësve që nuk dëgjojnë. Kështu që kontakti i hershëm me gjuhën zhvillon. Po, qartë. Aftësitë e gjuhës. Doje të ndryhen, mos gapoj? Po, patjetër, për të përgjigjur pyetjes që sapo ju bë Florit, nga kontaktet e shpeshta që kemi pas të oko me Anadin, me Flori, Nikoletën, edhe thjesht nga kurioziteti se si është trajtuar ky komunitet, do të thoja që në bërësin e kombit shqiptar, ndryshe nga ajo që ndodhi në botën perëndimore, në vitin 1880, Flori duhet ta di më mirë se sa unë në fakt, me anë të një këshillit të Milanos, u vendos një gjë që në ditët e sotme mund duket shumë e çuditshme dhe as pak njerëzore, por të gjithë personave që nuk dëgjojnë, ju hoq e drejta e të arsimuarit në gjuhën e shenjave. Pra po themi që secili prej tyre kishte një kod të vetin gjuhësor, pra kjo bashkësi, pavarësisht se nuk mësohej në shkolla, kishte mundësi pra që të komunikonte njëra me tjetrën, në atë kohë duke presupozuar që fjala ishte hyjnore, filloi një lloj përbuzjeje, një lloj izolimi i këtij komuniteti i cili fatkeqësisht zgjati 100 vite. Flasim këtu për Evropën perëndimore, për vende si Franca, si Gjermania, ku ndoshta edhe pak në nivelin e krishterimit ndodhi pra një dukuri e tillë e cila frenoi nga ana tjetër edhe kërkimin shkencor apo didaktizimin e kësaj gjuhe. Dhe prandaj thashë edhe në fillim ne nuk jemi vonë.
Pra, edhe didaktizimi ose shkollat e para që janë hapur në Evropë, më tej pastaj sigurisht edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë hapur relativisht shumë vonë. Kështu që Flori ka shumë arsye për të qenë krenar në radhë të parë edhe për faktin që është shqiptar, sepse edhe në DNA-n time nuk di të ketë patur një lloj për buzje ose për çmimi për një kategori të saktuar. Shpresoj që jo, dhe duhet të jetë gabuar te kjo pjesa. Mirë, e rëndësishme është kjo iniciativë që pra pritet fillojë dhe të jetë efikase, tre laboratorë të rinj për interpret që për gjuhën e shenjave, pra për ndihmuar njerëzit që nuk dëgjojnë, iniciativë shumë e mirë kjo e fakultetit, vërtet komplimente. Që të ngredhë fakultetin në nivelin e fakultetit edhe në rang. Kështu që ne të falenderojmë që ishe me ne Drita, falenderojmë dhe Florin. Faleminderit dhe juve. Nikoleta, unë do provoj që ta falenderoj Florin me minimumin e gjuhës shenjave që do të ndihmoj Nikoleta tani sepse faleminderit. Faleminderit Flor, edhe ai e di shumë mirë që është i mirëpritur këtu në program. Faleminderit. Sa është të jetë e nevojshme sepse duam gjithmonë të jemi në krah të tyre. Bukur. Mirë, ndajemi për pak, më pas jemi me do vim me blogun tonë të informacioneve, me lidhje drejt për drejta, do të flasim pak për të apasionuarit e filmit, për një film shumë bukur që pret shumë çmime, por edhe si të bëhesh i pasur në Shqipëri. Na ndiqni.
Në një kohë kur politika prodhon kaos, është nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit dietë drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më njëherë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Në 1872, hapet parku i parë kombëtar në botë, Yellowstone. Parku strehon qindra lloje gjitarësh, shpendësh, peshqish dhe zvarranikësh. 1953, Josef Stalin pëson një goditje në tru dhe e bie në koma. Ai ndahet nga jeta 4 ditë më vonë. Ai është një prej diktatorëve më të fuqishëm dhe vdekjeprurës në histori. Stalini ishte sundimtar i Bashkimit Sovjetik për një çerek shekulli. 1974, filloi gjyqi kundër 7 dyshuarve të parë në kuadër të skandalit Watergate, një prej spionazheve politike më të rënditëse në historinë e SBA-ve. Skandali u ngrit në rend të ditës pasi policia kapi 5 persona, të cilët kishin hyrë në selinë e Partisë Demokratike në Washington dhe kishin vendosur mikrofona përgjues në telefonat e zyrtarëve të forcës politike në fjalë. Por u përshkallëzua edhe më shumë kur zbulua se administrata Nixon përpiqej të fshihte ngjarjen. Kjo bëri që presidenti të humbte mbështetjen politike të qytetarëve amerikanë, duke u detyruar të jepte dorëheqjen më 9 gusht 1974. 1978. Arkivoli me trupin e Charlie Chaplinit vidhet nga imbarrez në kodrat mbi liçenin e Gjenevës, pranë Lozanës. Pas një hetimi 5 javor, policia zvicerane arrestoi 2 mekanikë automjetash që kishin rivarrosur trupin në një fushë rreth 2 kilometra nga shtëpia e familjes Chaplin në Corsier. 2003. Gjykata penale ndërkombëtare mban seancën e saj inauguruese në Hagë. Kjo gjykatë ka jurisdiksionin të ndjekë penalisht individët për krimet ndërkombëtare të gjenocidit, krimet kundër njerëzimit, krimet e luftës dhe agresionit. Që nga nëntori 2019, gjykata ka 123 shtete anëtare. 2012. Ndahet nga jeta kantautor i famshëm italian Lucio Dalla. Artisti nga Bologna pësoi një atak në zemër, ndërkohë që gjendej në Zvicër për një sër koncertesh. Shfaqja e fundit e tij ka qenë në Sanremo. Kantautori ka vizituar Shqipërinë në dhjetor të vitit 1999, ku ka mbajtur dhe një koncert për të gjithë shqiptarët që kanë adhuruar muzikën e tij. Ora 9:00 minuta, zonja dhe zotrin, momenti tani për t'ju treguar të rejat më të fundit. Mbështetje financiare që vendet e Ballkanit Perëndimor të avancojnë me reforma në mënyrë që integrimi të përshpejtohet. Ishte ky mesazhi komisionerit për zgjerim Oliver Barheli nga samiti në Tiranë. Gjithashtu kryeministri Rama parashikon një afat 5 vjeçar për t'u integruar. Angazhim për të marrë fondet e grantet e Bashkimit Evropian prej 6 miliard eurosh duhet nga të gjashta vendet, tha Rama, i cili pati edhe një thirrje që asnjë prej fqinjve nuk duhet të bëhet pengesë për përparimin. Presidenti serb Aleksandar Vučić ishte fizikisht i pranishëm në samit për të marrë paratë e Bashkimit Evropian, por me mendjen e fjalimit i Vladimir Putinit, Vučić është prej shqetësuar për atë që po ndodh në botë, veçanërisht pas fjalimit Putinit me kërcënim nga armët bërthamore. Dy avokatët grek, një austriak dhe një përfaqësues të opozitës së bashkuar në konferencë të posaçme për Alfred Bellerin. Avokatët grek pretenduan se në rastin e kryebashkiakut të zgjedhur Timarës ishte shkelur prezumimi i pafajësisë, duke i penguar edhe betimin e tij. Qarkullimi i gripit dhe virozave të tjera nuk po njehet ndalur, mbi 15.000 persona raportohen të smur vetëm këtë javë nga AH1N1 dhe nga viruset tjera në qarkullim, duke bërë kështu që ndryshe nga 3 vitet e shkuara, 2024 shënoi nivele të larta infektimesh dhe riinfektimesh.
Po detyrohemi të vjedhim dhe të bëjmë heroin, kështu shprehen disa vjetra persona në Durrës, të cilët prej një muaji theksojnë se nuk trajtohen më me metadon nga spitali rajonal. Ndërkohë nga ky i fundit ende nuk ka asnjë reagim për këtë problematikë. Nuk një fund tragedia e popullit në Gaza, të paktën 140 persona thuhet janë vrarë nga ushtria izraelite, teksa ishin grumbulluar pranë kamionet dhe mendima për të siguruar ushqimet. Ngjarja ndodhi në të njëjtën kohë kur autoritetet në Gaza konfirmuan se mbi 30,000 vet janë vrarë që prej nisjes konfliktit, 21,000 prej cilëve janë gra dhe fëmijë. Në fjalimin për dëmën ruse, presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi perëndimin me luftë bërthamore nëse çon trupa në Ukrainë. Kemi armët për t'u goditur, thot shefi i Kremlinit, ndërsa njoftoi se po përdorë në Ukrainë raketat avancuara hipersonike, Zirkon dhe Sarmat, e njohur ndryshe dhe me pseudonimin Djalli. Presidenti francez Emmanuel Macron tha tenden se kundërshtimi i destit për të dërguar trupa ushtarake perëndimore në Ukrainë ishte i qëllimshëm. Macron lam janë kritikat me të cilat është përballur në Francë në skenën ndërkombëtare dhe këmbgulis se deklaratat e tij mbi agresionin e presidentit rus Putin kundër Ukrainës janë menduar me kujdes. I numëri i pa specifikuar ushtarakësh Ukrainas të forcave speciale janë vrarë gjatë një operacioni në pjesën e pushtuar të rajonit jugor Ukrainas të Khersonit. Ushtarët Ukrainas kërkojnë ndihmë konkrete nga Perëndimi për të rimarë qytetet e humbura javët e fundit. Avioni i parë luftarak i Gjeneratës 5 të Turqisë përfundoi fluturimin e ditë parë si pjesë e përpjekjeve të vendit për të përmirësuar forcën e saj ajrore. Prodhimi bombarduesit vjen si pjesë e një marrëveshje të veçantë me Britaninë e Madhe në vitin 2017. Mirë në këtë lloj mënyre japim fund edhe bllokut informacioneve Aulona, por do të shkojmë në Pogradec sepse një marsi me sa duket dhe ne harojmë, po ai nuk na lën të harojmë asnjëherë në fakt. Është dita e verës, e flasim tani për kulaçe, për ëmbëlsira. E ortodoksëve, se ortodoksve, kemi edhe 14, po 14-a do të shkojmë sigurisht në Elbasan, pastaj po Artina trego pak tani çfarë duhet bëjmë ne sipas traditës tuaj sot. Çfarë duhet bëjmë dhe çfarë bët ju atje, si e pritet një marsin? Në fakt, këtë vit ishte pak më e zbehtë, sepse koha nuk ishte në ditët e saj më të mira, gjatë më mes së djeshme pati rreshje shiut, të cilat e shoqëruan kryesisht juglindjen, por kjo nuk e ndaloi që tradita të vazhdoi dhe një pjesë e atyre që janë fanatik për festa të tilla të dalin dhe të ndezin zjarre. Në Korçë ka pasur ndezje të zjarreve, por ashtu edhe në Pogradec, por e thash pak më zbeh këtë vit për shkak të rreshjeve të shiut. Ndërkohë që krahas ndezjes së zjarreve, sigurisht që shoqërohen edhe me gatimin e kulaçeve, të ëmbëlsirave, kek, ka dhe vezë për pa ngjyra, sepse ju dini që vezët bëhen me ngjyra në periudhë Pashkësh. Dhe familjet mblidhen në tryezë duke uruar njëri tjetrin për më shumë mbarësi dhe për një verë të mbarë, pasi simbolizon ardhjen e verës dhe largimin e dimrit, të dimrave të ftohtë, përgjithsisht që kanë bërë shumë vite më përpara, sepse në fakt tashmë nuk është se kemi ato dimrat e viteve të kaluara. Është një fest pagane, duhet theksuar kjo. Të krishterët në Korçë e festojnë sipas kalendarit julian, që është një marsi, ndërkohë që besimtarët musliman e festojnë sipas kalendarit gjorgjan, që është 14 marsi, por duhet theksuar se kam parë disa postime këtë mëngjes që thoshin gëzuar për gjithë besimtarët e krishterë që nuk është një fest fetare, por është një fest pagane trashëguar nga shumë e shumë vite më përpara. Por ajo se çfarë bënte çudi të paktën në mbrëmjen e djeshme dhe që edhe një person që ne kemi intervistuar ka thënë është që ka të bëjë me mungesën e një atmosfere shumë më të madhe festive që bëhej shumë e shumë vite më përpara. Ashtu siç mungojnë tashmë edhe fëmijët e vegjël për të kaluar zjarret, janë ato të qeshurat e tyre gjatë periudhës që kalojnë zjarret, lojrat që bëhen. Ka gjithmonë më tepër më pak fëmijë që i gjen nëpër rrugica apo nëpër sheshe për të festuar një festë të tillë dhe janë gjithmonë ata të cilët janë më të moshuar, kryesisht mosha 50 dhe lart, të cilët vazhdojnë të mos e harrojnë këtë lloj feste dhe përkujtojnë gjithmonë në 1 mars, sigurisht dhe në 14 mars më pas. Por megjithatë është pak problematike kjo pjesa që nuk ka fëmijë dhe tashmë kjo duket qartazi edhe në qytetet e mëdha të juglindjes së Shqipërisë. Por megjithatë kjo nuk i ka ndaluar as shiu, nuk i ka ndaluar qytetarët që dalin dhe të festojnë me njëri tjetrin, ndërkohë që janë visat përgjithsisht gratë dhe zonjat që ndrojnë në banesë gjatë kësaj kohe, sepse siç e thash, bëjnë dhe ato gatimet, siç është
kulaçi, keku, ëmbëlsira. Pra është një moment feste interesant, të cilat besoj, nuk besoj që do duhet i lidhim shumë me besimet fetare, po më së shumti me harmoninë familjare. Sot vendosni edhe atë verore në Dorje, në Mosgaboj, në 1 mars është? Se që merr dallën dyshja pastaj. Po, pra. Po, bëhet dhe vendosja, po, bëhet dhe vendosja e verores në ngjyrë të kuqe dhe të bardhë, besoj. Edhe kjo e përgatitur në mënyrë artizanale, pavarësisht se vitet e fundit, për ata që përtojnë ndonjëherë ti bëjnë, mund t'i blejnë edhe nëpër dyqane, po, por është një simbolik interesante, e cila e shoqëron gjithashtu, sepse pa kulaçin, pa verorën, pa ëmbëlsira, sigurisht simbolika e festës nuk do të kishte kuptim, kështu që edhe në këtë rast bëhet edhe para fundjavës tani Artim, kështu që më të sepse një sekond, me që jemi para fundjavës, dua ta sfidoj pak memorien e Artinit për çfarë ndodh në Juglindje. Ka një aktivitet atje në Korçë, Artin, e ke dëgjuar se çfarë do ndodhë? Më shef Artini, ta ndimoj. Është një aktivitet, një kape ngushtë në këtë moment. Jemi te voleybolli Artini. Te voleybolli e ke Kristin Andej këtë fundjavë. Do vi vet Andej më njëherë pas programit, kështu që është liga unike, le të themi, e voleybollit. Duke qenë se ti je edhe sportist edhe në këtë rast, por ka një lajm të mirë që ekipi i vajzave të Skënderbeut ka ecur mirë dhe po shkëlqen të paktën, ato që nuk po e bëjnë dot në futboll përgjatë viteve të fundit, janë duke bërë në voleybol. Ka një ekip shumë të mirë, me vajza shumë të përgatitura, të përzjera, ka korçare, ka pogadecare, ka dhe lojtare të huaja, por që luajnë në logon e ekipit të Skënderbeut. Besoj që janë mirë, janë shumë mirë. Besoj në ndeshjen e fundit mundën Partizanin. Të më ndjesh sepse nuk e di se më ke ka ndeshjen e radhës, por do të kemi të plotësoj unë pa problem fare Artin. Në fundjavë në Korçë do të zhvillohet Liga Gjergj Kastrioti që bën bashkë ekipet më të mira nga Kosova dhe Shqipëria, kështu që Korça, të paktën me pamjet që ka publikuar edhe Federata e Voleybollit dje, është kthyer në kryeqendrën e voleybollit paktën për fundjavën, e kanë stolisur atë pallatin e sportit aq bukur sa që do t'i shohim edhe me pamjet që do të vinë nga ndeshjet atje, kështu që do të jetë një sigurisht, jo ti po për Skënderbeun, të bësh për Tiranën, kështu që se nuk i ke djemtë e Skënderbeut. Mua më mirë që po për një gjë më vjen mirë që ka shumë tifoz. Realisht pallati Tamara Nikola në ndeshjet kjo ishte kam përshtypjen arsyeja Artin që pse është vendosur Korça për të mbajtur edicionin i këtij viti, vetëm për faktin e dashamirësisë që kanë qytetarët atje ndaj të gjitha sporteve, jo vetëm futbollit. Kështu që ne presim atij që për të gjitha ndeshjet kemi një Tamara Nikola të mbushur. Mirë Artin, duhet ndajemi sepse kemi ndërkohë edhe të ftuar të tjerë që na presin. E rëndësishme është që fundjava do t'i dedikohet Juglindjes, Korçës, Pogradecit për shumë arsye, duke qenë se është kjo kemi hyrë zyrtarisht të paktën, sipas idesë tuaj, le të themi kështu, në verë. Kështu që faleminderit dhe shihemi Artin. Mirë, tani do të tregojmë, siç e thamë edhe pak në fillim të programit, do të flasim për një film i cili do të konkurrojë për po konkuron, është nominuar për Oscar, quhet Society of Snow dhe bëhet fjalë për një avion të forcave aeriane të Uruguay që u përplas në 13 dhjetor 1972 në Ande në Mendoza të Argentinës. Pra një film i bazuar në historinë. Jam i sigurt që u lodhe kot ta bëjë shpjegimin se pjesa më e madhe duhet ta kenë parë. Duhet ta kenë parë, është filmi i jashtëzakonshëm, po për gjithë ata që nuk e kanë parë. Sjellin tani një histori apo. Pikërisht kjo që po thoshte Aulona, një nga filmat premton të marrë shumë çmime edhe në ato të Oscarve që do të jenë vetëm pas pak ditësh, kështu që ne do të jemi edhe me një mikeshën tonë programit në lidhje të drejtë për drejtë nga Uruguay, por përpara se të shkojmë atje, ju lëm pak në shoqërinë e intervistës që ajo ka bërë me një prej personazheve të mbijetuar edhe që ka luajtur në këtë film. Ndiqeni. Në një kohë rekord, filmi Society of the Snow pati një sukses total. Shumë herë producentë të tjerë dhe filmat të tjerë janë përpjekur të tregojnë historinë. Për ju, si një nga të mbijetuarit, çfarë e bën këtë film kaq të veçantë? Unë besoj se filmi Society of the Snow ishte një film i drejtë që u dha vlerë të mbijetuarve dhe atyre që humbën jetën. Ndaj besoj se drejtësia u vendos sepse ne duhet të kuptojmë që ne jemi gjallë fal atyre që humbën jetën. Për herë të parë Bayona me shumë mjeshtëri arriti të jap zë të vdekurve. Është për më tepër personi që do të rrëfej filmin. Pa dashur të jap një spoiler, është një nga ata që vdiqën. Dhe është Enzo Vorkrinçiç që prezanton Numa Durkatin. Një nga pjesët më emocionuese ishte t'ju shihnim duke marrë rolin e babait tuaj. Çfarë kujtime është ju solli ai moment? Bueno, para mí representar a mi padre fue un momento honestamente duro.
Për mua të përfaqësoja babain tim ishte një moment sinqerisht i vështirë, jo vetëm sepse nuk jam aktor, por edhe për faktin që duhet të futesha plotësisht në historinë e andeve dhe mbi të gjitha më duhej të futesha në figurën e babait, sepse babai im ishte një personazh shumë i rëndësishëm, një piktor dhe si personalitet është një nga ata më të njohurit në Uruguay, por edhe sepse mori pjesë në një kërkim të pazakontë për djalin e tij për 70 ditë. Ai kurrë nuk u dorëzua, ai bëri këtë kërkim të marrë dhe për fat të mirë gjërat më në fund ndodhën. Pasi e përsërita shumë herë listën, më në fund Bayona, me të cilën u grinda shumë, ishte i kënaqur sepse unë nuk jam aktor, të them të drejtën, kështu që mendoj se doli mirë. Më emocionon shumë të dëgjoj veten duke dhënë listën e të mbijetuarve, sepse po shënoi kush është i gjallë, por po shënoi edhe kush ka vdekur. Cila ishte pjesa më e vështirë për ju pas shpëtimit? La parte más difícil para mí después del rescate, aunque parezca mentira. Pjesa më e vështirë për mua pas shpëtimit ishte rikthimi në shoqëri sepse nuk mund të festonim. Montevideo është shumë i vogël, të gjithë e njohim njëri tjetrin dhe unë nuk mund të buzëqeshja kur nënat e miqve të mi më të mirë qanin. Shumë e vështirë për ne, shumë ambivalente, por sigurisht ishim të lumtur që ishim gjallë dhe u kthyem në shtëpi pranë familjes sonë. La felicidad de volver a casa con nuestra familia. Çfarë mesazhi do t'i jepnit me të rinjtë që e dëgjojnë dhe ndeshën për herë të parë këtë histori? Mesazhi që do t'u jepja të rinjve është që së pari të kuptojnë se është e mundur, së dyti do të zbatoja thënien e Shën Francesku të Asizit që thotë: "Filloni duke bërë atë që është e nevojshme, pastaj atë që është e mundur dhe përfundoni duke bërë atë që është e pamundur." Nuk është asgjë tjetër për të përfunduar procesin në këtë botë të shpejtë ku gjithçka zgjidhet me një herë. Mendoj se duhet të respektojmë procesin shumë herë. Unë nuk mund të kem fëmijë në një muaj, duhet të pres 9 muaj për të mësuar me idenë atë qenit baba, në të njëjtën mënyrë që nëna e tij të përgatitet si nën. Mendoj se procesi është i rëndësishëm. Nuk më pëlqen të jap këshilla, por padyshim është diçka që kam mësuar në anë dhe në jetën më pas. Kështu që ky ishte Carlitos Paez, një prej protagonistëve të filmit. Kështu që i japim gjithë vëmendjen tani edhe miqeshës sonë Katerina Petro, e cila do të jetë në komunikim të drejtë për drejtë nga Uruguay. Mirëmëngjes Katerina. Mirëmëngjes. Far, faleminderit për këtë intervistë që ti ke mbledhur dhe ke arritur të gjesh dy të paktën prej të mbjetuar. Mos i gjetë njëherë e para, se nuk është kollaj të intervistosh aktorë që janë gati tani të marrin ndoshta edhe ndonjë Oscar. Në fakt janë personazhe shumë të thjeshtë të gjithë. Fatkesish nuk arrita të kontaktoj një kanesën, i cili është doktori dhe Nando Prado, që janë të dy që bënd të atë 10 ditësh të rrugëve në përmjet andëve, që shpëtoj në fakt të gjithë të tjerët. Por të paktën, jam e kënaqur që arrita të kontaktoj Carlitos Paez, dhe ai bëri një kohë për mua, më dërgoi këto përgjigjet për pyetjet që i kisha dërguar. Janë shumë të ngarkuar në këtë moment për shkak të suksesit të madh të filmit. Ishte një sukses që as ata nuk e besonin. Katerina, po le të t'ia shpjegojmë pak dhe publikut që ndoshta mbase ende nuk e ka parë filmin. Pra flasim për një histori të vërtetë, për një tragjedi që ka ndodhur në 72-shin. Pra po e thonim edhe pak më herët, një avion i forcave aerore të Uruguajit ka pësuar aksident në Ande dhe atje kanë humbur jetën 29 persona dhe kanë mbjetuar vetëm 16. Për çfarë flet filmi? Le ta bëjmë pak trailerin me fjalët tim. Në fakt, Society of the Snow e sjell këtë ngjarje nga nëpërmjet tregimit të njëri nga ata që nuk mbijetuan. Numa Turkati. Dhe arsyeja pse Bayona zgjodhi ta sillte nëpërmjet numrit është që të kujtohen edhe ata që nuk kishin, ata që nuk arritën të mbijetonin. Që në vitin që pas tragjedisë së Andeve ka patur shumë interes në anën kinematografike apo dokumentar, është bërë një film shumë në vitin 92, një film shumë i njohur. Por gjithmonë ishin të fokusuar në pjesën e atyre që mbijetuan. Dhe në fakt nuk ishin vetëm ata që mbijetuan. Mbijetuan më shumë se ata. Ishte një histori njëra pas tjetrës që ndodhen, ata që të cilët humbën jetën dhe ata që ndihmuan që të mbijetojnë këta persona që sot akoma jetojnë. Vetëm njëri ka ndëruar jetë për shkak të kancerit, por janë ta persona që sot po tregojnë historinë. Dhe gjë më e bukur që bëri Bayona në këtë film është të mbijetuar të jenë pjesë e filmit.
Në film, për ata që nuk e kam parë, do t'i thati të jepni një, të kishim pak kujdes në pjesën kur hyjnë në aeroport dhe është Nando Prado, ai që e hap derën aktorve që luajnë nënën dhe motrën e tij që vdiqën në këtë aksident. Mm-hmm. Është mbjetuar i vërtet. Kemi Carlito Paez, i cili lezon listën. Po. Luan rolin e babait, mos gaboj. Udra? Luan rolin e babait. El rolin e babait. Babai Carlito Paez nuk asnjëherë nuk u pushoi së kërkuari të këta fëmijë, se ishin fëmijë në fakt, ishin të gjithë ishin 18, 19. Pa, jemi duke folur për t'i dhënë pak konotacion, edhe ishte një ekip rugby, pra, pa, sportiv. Pa, pa. I një shkolle, ishte një ekip rugby i një shkolle që ishte ftuar në Kili për të bërë një ndeshje miqësore, prandaj përdorën atë avion të vogël ose një. Dhe historia pastaj flet për mënyrën se si këta u përpoqën të mbietonin atje në majt, maleve të Andeve, në dëbor, pa asgjë dhe derisa u detyruan. Filmi është edhe pak, le të themi, ka pak po, është i fortë, ka vetë emocione horrori sepse detyrohen që për shkak të mbietesës të kalojnë deri në kanibalizëm apo jo. Po, pasi e vetëm gjë që i kishte ngelur në avion, pasi pjesa e avionit të bishti ishte i pari që kaput, ishte pjesa ku ishin të gjitha ushqimet, ishin vetëm disa çokolata dhe duhan. Në atë kohë kujtojmë që duan pjeshe brenda në avion, nuk është si tani. Dhe pasi kaluan ditët, normalisht, ata thonin, uria ishte gjë më e keqe që na ndodhi. Dhe mbjetesa natyrisht bëhet akoma dhe më e vështirë. Ajo që më bëri përshtypje në fakt ishte mënyra se si e kishin përshtatur skenat reale që kanë ndodhur me filmin, pra. Disa foto që janë publikuar në internet tregojnë edhe vendosjen për shembull të atyre aktorëve atje në avion identikisht si në skenën e vërtetë, si kundër tregohet, pra si kundër janë ato foto. Prandaj edhe të mbjetuarit thonë që ky është filmi i tyre. Ky është filmi që tregon historinë e tyre. Pasi ata pan filmin dhe dukesh se sikur ktheheshin në kohë dhe shikonin veten e tyre. Bajona ka qenë kaq detajist. Pra këtë regjizori. Regjizori i filmit, po. Po, regjizori Bajona. Edhe aktorët që zgjodhi fizikisht janë shumë të ngjashëm me të mbjetuarit real. Dhe nuk janë shumë të famshëm, apo jo? Jo, janë aktorë të rinj. Disa ishte filmi i parë. Dhe kujtojmë pak që ky film për të treguar pak edhe suksesin që ka patur, sepse jo më kot edhe ka marrë denominimin për Oscar, ka fituar 12 çmime si filmi më i mirë dhe për regjinë më të mirë në për çmimet Goja, për çmimet e 38-a të Gojas, dhe në këto edicione pra të Oscarit të 96 është i nominuar për filmin më të mirë ndërkombëtar, por gjithashtu është duke përfaqësuar Spanjën, e kujtojmë, por është i kandiduar edhe për le të themi anën e stilimit të make-up. Kështu që të shohim nëse do të vërtet do të arrit të fitojë dhe të kapi këto çmime që natyrisht janë më të arrira. Por ne do të ndajemi me ty natyrisht Katerina, të falenderojmë edhe një herë tjetër sepse na ke bërë një punë shumë të madhe, na ndihmove të kuptojmë më shumë historinë e këtij filmi dhe tani do të lëmë teleshikuesit. Shikuesit ta shohin edhe vetë, pra do të mësoj që ta shohin para Oscar. Janë 2 orë pak minuta që do të ishin të vlefshme, nuk do të humbisni shumë kohë. Por tani do të ndiqim edhe intervistën e dytë që ti ke realizuar, është pikërisht me Alvaro Mangino, në mos gaboj, quhet eksakt, i cili ai tregon pastaj historinë e tij se si ka arritur të mbijetojë dhe si vazhdoi jeta e tij pikërisht mbas kësaj tragjedie. Faleminderit Katerina që ishit me ne. Faleminderit te juve. Faleminderit, qëndrojm pra te filmi me një prej intervistave të tjera që ka zhvilluar Katerina dhe pikërisht pas tragjedisë u martua Alvaro Mangino me Margarita Arocena, nuk e di nëse e them saktë, e cila ishte e dashura e tij kur ndodhi tragjedia, kanë 4 fëmijë, por gjithsesi ju lëm me intervistën më mirë. Në kohë rekord, filmi Society of the Snow pati një sukses total. Shumë herë producentët e tjerë dhe filmat të tjerë janë përpjekur të tregojnë historinë. Por ju, si një nga të mbijetuarit, çfarë bën këtë film kaq të veçantë? Lo primero que te voy a decir que la película es lo mejor que se ha hecho. Filmi është më i miri që është realizuar deri më sot, për sa i përket ndjeshmërisë dhe asaj që përfaqëson në realitetin ton gjatë atyre 72 ditëve. Në këtë kuptim, është më i miri që është bërë deri më sot, dhe kjo është ndoshta një nga arsyet që transmetoi publikut dhe pati këtë sukses.
Mendoj se ka edhe një jeshi te Bajona, që e bëri numër përgjegjës për të na përfaqësuar në një farë mënyre, në mënyrë që të shihej gjithë ekipi dhe jo vetëm një pjesë e tij, siç ka qenë rasti në produksionet e tjera dhe në intervistat e tjera që janë bërë, që janë gjithmonë të njëjtit. Ata që janë më mediatikët dhe janë ata që na përfaqësojnë gjatë gjithë kësaj kohe. Nuk kam asnjë kritik për këtë, përkundrazi, kam mirënjohje për gjithçka që kanë bërë. Por mendoj se në këtë rast, ajo që arriti Bajona ishte përmes historisë numës. Tregoj pak nga të gjithë ne dhe jo vetëm për ata që ishin më mediatikët në gjithë këtë histori. Pas shpëtimit u martuat me të dashurën tuaj, e cila sipas saj nuk i humbi kur shpresat. Çfarë ndodhi më pas me idën tuaj? U martova me Margaritën pak më vonë, 2 vjet pas aksidentit, pasi na shpëtuan. Ne kemi pasur një jetë normale, me momentet tona të mira dhe momentet tona të këqija, si çdo çift, por gjithmonë me shumë zemër dhe me shumë dashuri, dhe kjo na ka ndihmuar deri tani. Këtë vit festojmë 50 vjetorin e martesës, diçka që dukej që nuk do ndodhte kurrë, por që ndodhi. Ne kemi patur një jetë normale, me ulje ngritjet tona, me problemet tona dhe duke zgjidhur gjithçka që na ndodhi në një farë mënyre. Do të kërkoj një përshëndetje për popullin e Shqipërisë, një vend i vogël me zemër të madhe, ku Uruguay njihet tani për dy gjëra, të mbijetuarit e Andeve dhe për futbollin. Popullit të Shqipërisë nuk e njoh, i dërgoj një përqafim të madh me gjithë zemër. Këti vendi me zemër të madhe, është mirë që na njohin për Andet dhe për futbollin. Këto janë dy faktet që e bëjnë vendin tonë të ndryshëm nga vendet e tjera. Ndaj një përqafim i madh për Shqipërinë dhe shpresoj të kënaqeni me atë që po ju dërgoj. Kjo prej Society of the Snow, një film për të parë. Ne tani shohim edhe njërë tjetër se si është trafiku, sepse është, tani është më sakt më interes për të gjithë, besoj për parë edhe sa ngarkuar sharta e kryeqytetit, se janë edhe lëvizet më të shpeshta, dhe shohim se si ka ndryshuar që nga ora 7:20 minuta, shohim se si që në rrugën e Elbasanit vjetë re prezencë e shtuar e trafiku të sot, që tek ambasada amerikane, shumë pranë, edhe këtu ku jemi ne në ABA Business Center. Nëse kaloni rrugën e Elbasanit, është një trafik për në zbritje poshtë për në bulevardin Jeanne d'Arc, e shohim se si është gjitha ngarkuar me trafik tani deri këtu tek ish parku i 7 xhuxhave. Shohim gjithashtu bulevardin Jeanne d'Arc, i cili ka trafik nga le të themi nisja e zonës së Brylit, pranë Ministrisë së Jashtme, fillon trafiku duke kaluar pastaj tek Ismail Qemali gjimnazi, duke ardhur deri tek ura e Tabakëve apo kryqëzimi këtu pranë xhamisë së re. E shohim ndër të tjera trafikun e krijuar në rrugën e Barikadave, ka trafik gjithashtu në bulevardin Zogu i Parë sot, shumë i ngarkuar në fakt bulevardi Zogu i Parë, edhe ardhja, edhe dalja pastaj në unazën e vogël veriore të kryeqytetit, rruga Det Gjoluli, pra kemi rreth e qark sheshi Skënderbej një trafik të shtuar mëngjesin e sotëm. Po ta shohim gjithashtu edhe këtu pranë katedrales ortodokse Ngjallja e Krishtit, apo le të themi në rrugën që ndërthuret me rrugën Myslimshyri, rruga e Kavajës gjithashtu problematike, shohim ndër të tjera këtej nga rruga Qemal Stafa, pak në sheshin e Avenir Rustemi, mund të themi që është një mëngjes i ngarkuar, kështu që tani duhet me të vërtet durim edhe nervat forta, sepse shohim se si është ngarkuar e gjithë harta e kryeqytetit, edhe këtej nga Lidemi, edhe Teodor Keko, pritë se shkuam shumë, se shkuam në Elbasan, duke tavlona, edhe Teodor Keko, kështu që ky është trafiku për mëngjesin e sotëm, ora është 9:25 minuta, okay. Si ditë e premte, duket pranueshëm që të kemi kaq shumë qarkullim. Mirë, ne vazhdojmë tani me lidhjet tona të drejtë për drejtë, si gjithmonë duke ju informuar, dhe këtë radhë të informojmë për kredin studentor. Jemi me gazetaren ton, Angela Celibashi, e cila ndodhet bashkë me Kevin Tabakun për të na dhënë më shumë informacione. Atëherë Angela, mirëmëngjes. Çfarë përfitojnë studentët, Angela? Mirëmëngjes. Ju përshëndes, është marsi, pikërisht muaji kur është përcaktuar që do të nisë edhe aplikimi i kredis studentore, por pikërisht për këtë arsye dhe se çfarë lehtësirash do të kenë studentët në Shqipëri, do të flasim me Gevjo Tabakur nga portali studentor. Gevjo, faleminderit. Ta nisim më një herë me studentët cilët do të përfitojnë nga kredia studentore. Çfarë përfitimesh konkrete do të kenë ata? Atëherë kredia studentore ka qenë e referuar te ligji për arsimin e lartë që nga viti 2015, pra jemi gati 9 vite tashmë që nuk e kishim të miratuar këtë ligj. Së fundmi është miratuar ligji që i lejon të gjithë studentët të cilët studiojnë në institucionet publike të arsimit të lartë, pra në universitetet publike, të përfitojnë nga kredia studentore. Duke filluar nga muaji mars, siç e thatë edhe ju,
ata do munden që nëpërmjet agjencisë së financimit të arsimit të lartë të aplikojnë me dokumentacionin përkatës për të marrë kredin. Në thelb, kredia studentore do duhet që të ishte një mjet ndihmës për studentët në mënyrë që ata të përballojnë dhe tarifat e larta të studimit që ne kemi në master për shembull, që variojnë nga 1 milion deri në 1 milion 500.000 lekë të vjetra, deri tek shpenzimet e jetesës, të cilat janë ato kosto që i vrasin më shumë studentët për shembull. Çfarë mbulon kjo kredi studentore? Kredia studentore në thelbin e saj, aktualisht me ligjin që miratuam, mbulon vetëm një pjesë të vogël të interesit që studenti do ketë momentin që fillon të paguajë kostet e kredisë. Pra nuk kemi të bëjmë me një model i cili e mbështet studentin në afat gjatë, po kemi të bëjmë me një model që e vetmja gjë që ofron është një kredi me interes të ulët. Do duhej që të ishte ndryshe situata, për shembull, kredi nuk e përfiton dot nëse ti mbështetesh me bursë. Pra, cilëdo student që është ekselent, i cili merr 100.000 lekë të vjetra në muaj mbështetje financiare, po nuk ka mundësi që të shlyej shpenzimet e larta të jetesës, nuk e merr dot kredin. Pra kjo për vendimin tim është e padrejtë për student. Po, do të jo të gjithë mund ta marrin, nuk mund ta marrin studentët që studiojnë në privat, pavarësisht se ti në privat nuk regjistrohesh domosdoshmërisht të ke kushte të larta financiare, regjistrohesh ndoshta sepse beson se cilësia është më e lartë etj etj. Pra këto dy kategori studentësh janë të përjashtuar nga kredia. Mund të marrin dhe ose deri në ç'vlerë mund të marrin kredi studentët? Vlera e kredisë është e përcaktuar në ligj që përkon me pagën minimale në vend, që është 400.000 lekë të vjetra. Në muaj. Në muaj. Pra deri në këtë mas ata mund të marrin kredin për vitet e tyre të studimit. Problemi tjetër. Po, se këtë do thosha, problemi tjetër është që detyrohen që kredin ta shlyejnë me njëherë pasi ata përfundojnë studimet. Pra në rast se unë jam student i vitit të parë bachelor dhe kam 3 vite studim, në ditën e fundit të vitit të tretë, të nesërmen nuk duhet filloj edhe të laj kredin që kam marrë. A kanë mundësi, para se të kalojmë tek këto krahasimet besoj që do bëni, a kanë mundësi studentët që të mund të futen me njëherë në punë, pasi mbarojnë shkollën, në mënyrë që të shlyejnë kredin që kanë marrë? Po, këtu qëndron edhe problemi, sepse do duhej që të gjendë një mekanizëm të paktën nën optikën time që ti mbështesë të studentët, pra të mos kemi të bëjmë me një skem kredie që ti sa mbaron shkollën me njëherë pastaj e paguan, po të kemi të bëjmë me një skem e cila e mbështet realisht studentin. Kjo që thonë ju është e udhës, pra do duhej që pasi studenti për shembull të fillonte punë, aty të fillonte edhe larja e kësteve të kredisë. Po nuk e kemi këtë rast, edhe ne e dim që studentët kanë vështirësi shumë të madhe në gjetjen e një pune, gati 80% e studentëve që janë aktualisht në fakultet nuk punojnë, që e kemi një normë shumë të lartë papunësie tek studentët aktual, dhe është akoma me e vështirë në momentin që ata dalin në jetë, pra përfundojnë shkollën dhe detyrojnë të fillojnë një punë. Gjetja e një pune varion nga 3, 6, 1 vit, ka është varion, do më thërë, nuk është fikse. Pra ndaj duhet kishte i mbështetje në këtë aspekt. Kredia studentore është në Shqipëri bëhet për herë të parë, ka një format apo si të thuash një lloj projekti të bërë të realizuar nga institucionet tona, apo është kopjuar edhe është adaptuar për Shqipëri? Besoj se është një model i bërë nga institucionet tona, sepse po të ishte i kopjuar dhe i adaptuar për Shqipërinë, do kishim disa kushte më të favorshme për studentët. Për shembull, unë do i jap dy raste në rajon, sepse shumë shtete të rajonit nuk e kanë miratuar kredin studentore. Greqia për shembull e ka arsimin e lartë falas, dhe atje s'ka universitete private, kështu që nuk ka nevojë të kesh kredi studentore. Po do flas për Serbinë dhe Malin e Zi, për shembull në Malë të Zi, kredia falet në masën 60 deri në 100% në varësitë mesatares së studentit dhe fillohet të lahet kredia 18 muaj pas mbarimit të ciklit të arsimimit. Edhe në Serbi ka kredit but dhe ata që kanë rezultate shumë të larta u falet kredia. Ndërkohë në vendin ton, neve nuk e kemi këtë. Neve pavarësisht rezultatit të studentit, ai mund të jetë student i shkëlqyer, ai mund të jetë munduar shumë që t'ja dali për të marrë ato nota të larta. Neve nuk e shpërblej mundin, po ne nga ana tjetër e stresojmë akoma më shumë studentin duke i kërkuar një ditë pasi ai përfundon shkollën, te dera i trokasim dhe i themi na sill lekët. Dhe me interesa të cilat nuk janë fort favorshme, pra e vetmja risi që ka sjell kjo kredi studentore, ndryshe nga kredit për konsumatorët, është se ka sjell një interes tek 3% që po e quaj kështu. Po përfitimet tjera nuk ka fatkistisht. Faleminderit shumë, Gevje. Faleminderit. Faleminderit, Angela.
Ndërkohë, Kris, përpara se të kalojmë tek edhe tekonomika. Miqë, jemi tek këto zhvillimet ekonomike. Përpara asaj, sepse kemi një lajm të fundit, më thonë nga redaksia që kemi një paraqitje të Damian Gjiknurit në SPAK, kështu që të shohim se çfarë do të sjellë ky zhvillim. Kemi parë që le të themi nuk është i vetmi që është paraqitur atje, shumë ngjarje. Edhe shpyetur shpesh nga gazetarët që ai druhesh një paraqitje që erdhi dita më së fundi. Ka një përse dhe çojim dhe me siguri do të ketë ndonjë prononcim të tillë shpresojmë përpara gazetarëve për të kuptuar se për çfarë është thirrur ai pikërisht në SPAK. Por tani kalojmë te kjo kronikë që ti kishe me mend. Po, ne që ishim në banka, shqiptarët kanë aktualisht 1.32 trilion lekë të kursyera. Janë depozitat në euro të cilat mbizotrojnë më shumë në raport me një vit më parë. E mësa duket bizneset po kursejnë më shumë në lekë, ndërsa individet në euro. Shikojmë. Shqiptarët aktualisht kanë të kursyera në banka gjese 1.32 trilion lek. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në llogaritë e tyre, si individët por dhe ndërmarrjet private, depozituan 20 miliard lek më shumë vetëm gjatë fillimit të këtij viti. Më tepër është çështja e fizionomisë së sjelljes monedhës. Çfarë do të thotë që aseti në vetë pra moneda sot të kushton shumë që ta mbash të lirë. Njëkohësisht ka një përfitim më të madh nëse ti e mbyll në depozit. Në bazë mujore, kursimet në lek kanë shfaqur një tendencë më të shpejtë të rritjes se sa ato në euro, ndërsa e kundër të ndodhë nëse ndalemi në raport me një vit më parë. E keni më të sigur t'i mbani në shtëpi apo t'i sigur t'i depozitoni lekët? Ti depozitoj, më të shtëpi asnjëherë nuk janë sigur. Keni beson një llogari bankare? Po, ne jemi pensionista. Euro nuk e dihet, sepse po pson ulje. Ose ajo e huaja nuk ka shumë garanci, ja, euro ishte 120-130 është ulur. Stoku i kursimeve në lek arriti në 593 miliard lek, me një rritje prej 14 miliard lekësh, ose të ndryshe 2.23% në raport me muajin dhjetor. Ndërsa krahasuar me janar 2023, kursimet në lek u rritën me 6.7%. Janë bizneset ato të cilat shtuan më shumë kursimet, duke krijuar kështu likuiditet. Kjo është efektuar natyrisht më tepër në lek, në depozita në lek, pasi aty është parë edhe gjithë efekti i rritjes së normës interesit të Bankës së Shqipërisë dhe duket se tregu i është përgjigjur le të themi dëshirës së bankës për të frenuar sa më shumë para për të qenë qarkullim. Nga ana tjetër, edhe kursimet në monedhën europiane qëndrojnë të larta. Më shumë se sa bizneset, individët shtuan ndjeshëm kursimet në euro. Rreth 7.4 miliard euro është totali i kursimeve në monedhën europiane, një rritje 1.3% krahasuar me dhjetor 2023, por dyshifrore krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, duke u rritur përkatësisht me 15.9%. Natyrisht e njëjta gjë është efektuar edhe në euro, pasi edhe depozitat në euro sot kanë një interes të mirë relativisht krahasuar me interesin që ka pasur përpara 2-3 vjetësh. Të dhënat më të fundit që Agjencia e Sigurimit të Depozitave disponon, tregojnë se janë rreth 2.6 milion shqiptar brenda dhe jashtë vendit që kanë para të depozituara në banka. Mirë, kthehemi në studio tani edhe jemi te pjesa e fundit e programit dhe do të flasim pak për një pyetje që ju kemi bërë që në fillim, si të bëhesh i pasur ose, në Shqipëri. Tani ne nuk do ja marrim përgjigjen drejt për drejt suarve tanë, po do marrim pak nga eksperjenca atyre, kështu që kemi të ftuar në studio sot Eduard Dedën, producent. Mirëmëngjes Eduard, mirë se vjen. Dhe Cindy Marinën që e kemi kam përshtypjen e Ulona fiks për temën se blogere, influencer, miss, ku diun, prezantuese, ish voleybolliste. E para njerë, mua unë duke me tepër me disë tre voleybolistëve njerë. Po, kemi edhe njitë përbashkët në këtë tavolin, jemi tre voleybolistëve. Po, ju keni një lidhje të jashtë zakonshme me sportin, ne kena qënë bashkë një palestrë shumë vite, dhe ti e më sportiste se në madje, ka shumë sport bërë, pra da i edhe ka shumë sport. Që jemi bashkë. Cindy, e para njerë jam me ish partnerin tëndë, më zda bojta një shpo bëjë lidhje. Unë jam me një partnerë dhe ish partnerë. Ne që nga gjithë isha këtu. Po më na tregoni pak, sepse ne donim vërtet duke parë se si ka hyrë ky tani mënyra për të përqafuar edhe këto profesione të reja, qoftë dhe influencer, mënyra për të shfrytzuar maksimalisht rrjetet sociale, do të ne mund të kemi edhe disa foto për të kuptuar se sa fitojnë dhe personazhet e famshëm natyrisht nëpërmjet thjesht edhe një postimi në rrjetet sociale. Dhe duket sikur ky është bërë një profesion, edi që duam apo s'duam, duhet ta pranojmë, është një profesion, edhe pse dikush nuk e merr shumë seriozisht. Ti si e shikon? Unë shoh që është një gjë shumë prudente për të rinjt, sepse i bën më për tac, rinë nga shtëpia dhe postojnë dhe po çfarë influencer ka Shqipëria
lutem. Po prana e hënë, të shkretë në afinat, po prizima të përgjigjen, po ke shumë. O qarë, dhe gjo, influencer këtu janë, këtu ka influencer të gabuara dhe influencer të këshim. Kjo është e vërtet. Që është e ata po fitojnë, sepse, për te, po gjithë fitojnë dhe në TikTok, po është një platformë që po degradon dhe po sjellë shumë gjëra negative në shoqëri dhe në të rinë dhe në edukimin e fëmijëve. Unë personalisht kam njohë shumë pak influenca tamam të dëjnë për t'i pas, për t'i ndjekur në Shqipëri. Ato janë, mund t'i numërosh me gisat e dorës, ka dhe goca dhe quna që bëjnë influencer në Instagram me produkte të ndryshme dhe funksionojnë, por janë shumë të pakët, sepse dhe tregu i modës, tregu i produkteve, prodhimit, e gjitha me radhë shumë i vogël në Shqipëri. Dhe s'ke çfarë t'i bësh reklam, kujt t'i bësh reklam. Do me thënë, dhe disa që kanë shumë follow dhe marrin dhe reklamojnë ca krema që nuk i përdojnë vetë, ti nuk mund t'i marrësh të besushëm. Influencer të mirë, ka për shëmbuj të mirë, se kur themi influencer, mu më duket pak e tepër, për shëmbuj të mirë, për t'i ndjekur, si mënyrë jetese, ka shumë vajza dhe djemë të rinjë, por dominon negativja në Shqipëri, duke fillu që nga jeta natës, që nga postimet në Instagram, do me thënë, ne kemi pas për para kur ishim më të ri, unë me mëndë që atë në jetën e natës, të pjesa VIP nuk ullët e gjithë kush. Ullët e dikush që kështë po televizion, dikush që ishte artist, dikush që ishte i rëndësishëm për te, pra, që ishte sportist, dhe realista, nuk i kishte ato 500 euro, apo 400 euro me bje shisha të shtrejt alkoholi, pa aji jep të ishe mbut mirë dhe e vlerësonin ma të zonën që nga jeta e natës. Tu, jeta e natës, që se s'ke 700 euro, t'i sullësht e VIP-i. Ti mund t'i është VIP sa dush. Që është një ose s'do t'i agjosh të lek, nuk do t'i agjosh të lek. Por, që këtu dhe me thënë, është bastarduke pjesa influencer dhe pjesa e shëmbujve të mirë. So që flasim, e vetë mja gjë që më shqetsojnë, nuk dhe me fodëm. Mosë lorë. Që këtojnë, të se da kështë e kolaj sotë? E dhja u lorë. Dhe gjë që mu më shqetsojnë janë shëmbë të këshin për të rinë shqiptarë. Dhe në programin që unë bëjmë, mundohem, si që është një shëmbë ljarës dhe akonë shëmë Cindy Marina, që tjeti të frimzoj goca të reja, që bënë sport, që punon, që ka rritë të arsimohet me djersën e saj dhe me talentin e saj, dhe kjo është një shëmbull i mirë. Kështu që edhe i thet gjitha t'ja lëm pak hapësirën edhe skenën edhe Cindy tani. Është ajo që po thoshte edhe Eduardi që ka shumë modele negative, po ka dhe shumë, ka dhe disa, le themi, modele pozitive. Një për e tyre edhe ti Cindy, se unë i përmenda në fillim, mos i t'kthehem prapë tani gjithë gjërave që ke bërë, po për më tepër, ke jetuar edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jeton dhe tani në Shqipëri. Si është diferencën njërë në aspektin tëndë profesional, edhe me gjërat që ke bërë këtu, edhe për t'ju këtyr pak edhe pyetjes dhe temës që kemi, sa e letë është për t'u bëri pasur në Shqipëri? Për mua, pasuria nuk është gjithmonë, nuk duat t'jim shumë klishej, për nuk është gjithmonë vetu me bazuar të parat. E di që aja është një gjallë rëndësishme pa tjetër për të gjithë dhe t'jep një mundësi për një jetë matë mirë, por unë shaf pakten për eksperiencën time në Shqipëri që jam pasuruar në shumë dimensionit të ndryshme. Njena ka kënë në karierë, njena ka kënë në shoqëri dhe në shumë të tjera. Dhe mendaj që, në mëllan, pakten unë gjithmonë përpiqe me dhanë shemblin që në gjithë eksperiencë merë maksimumin që mundesh. Unë mendaj që në Shqipëri atës kam munduar të bajonë, sepse si që të vetë kam ardhë nga Amerika, kam linë dhe jam rritë andej me një kulturë krej tjetër. Dhe kur kam ardhë... Si është kultura tje, për shumë, që ndryshon, që tje e shikon që ne jemi ndryshe nga ata, se ne që gjithmonë e themi këta, ata jam ndryshe, ose ne mendojmë ndryshe. Qëfar ka që nuk hecën? Në është një shembull është kjo që i dha dhe Edi, që njerëzit janë pak më të thjeshtë, edhe njëri ju mund tjetë ma i pasëri që egziston, për shemull, mund tjetë edhe kjo Mark Zuckerberg që ka kryu Facebookun edhe aj veshët ma i thjeshti. Dhe këtu në Shqipëri është pak ndryshet, më da njerëzit edhe përpichin ma shumë për mu duk, në është atë që nga një anë është bukur, sepse gjithë dojnë më vesh, më duk bukur, por nëjherë të prohet. Unë jam në atë fazën e largimit, po mundohem të largohem drejt Amerikës me familjen, për të vetë me në arsye, për shëmbujt e gabuar që ka këj vënd. Ashtu? Dhe për influenca të këqia që ka këj vënd. Pra dhe ti do ikësh më ikë? Po mundohem, jam në proces dokumentash, dhe po mundohem të ikë dhe të rrisë mitë në Amerikë. Arsyeja vetë më është, sepse kur unë shikoja diferencen, arsyeja ka shumë, për një ndërë ata përmarim shumë me që është Cindy këtu, kur shikoja diferencen e mendimit dhe qasjes, dhe të bukrës, dhe garës të Cindy dhe gocave tjera që ishin rritë në Balkan apo në Evropë, ishte komplet diferente. Sepse
ne këtu na është bë normale çdo gjë. Të çaj është normal, të të vjedh është normal, të vrasë është normal. Do të thonë kena kaq shumë lajme të këqija, kena kaq shumë ndikim negativ, sa të gjithë dhe unë duket sikur unë personalisht më vjen sikur është një projekt për të vështirësuar jetën këtu në njerëzve dhe të ikin. Dhe kjo domethënë është influenca e keqe dhe imazhi i keq që ne po bëjmë për vendin tonë, se si Shqipëria është një vend i jashtëzakonshëm, është një vend i mrekullueshëm, por me politika të gabuara. Këtu domethënë ofendohesh që në marrim rastin e stadiumit. Isha në stadium herën e fundit u panipin dhe nuk lejojnë të fusin një ujë mrena në stadium për ta blerë jashtë me 50 lekë. Por nuk të lejohet që të futej ujë nga jashtë, po brenda ti mund ta blije ujin. Po është hall tjetër se kanalin mos ta hedhësh në fush pastaj. Po atë ujin që bleje brenda me shishe, blejnë, nuk ta hepshin. Po kam zgjuar, heqin tapën. Po dakord, hiqin ata për jashtë. Domethënë këtu me detaje, këtu të ofendojnë inteligjencën, të shqetësojnë që ti bësh çështë të mundur të ikësh dhe të rrit influenca të këqija që ka ky vend. Po duke qenë se sepse njerëzit pastaj që ne nuk flasim për mbijetesë, është e vërtet, ti sin ke provuar të jesh edhe influencuese me rrjetet tua sociale, po edhe duke i aplikuar në jetën tënde, pra jo thjesht duke reklamuar produkte, po duke treguar edhe jetën tënde, se në fund fundit kjo është edhe çfarë është kuptimi i vërtet i një influencer, pra jo të marrësh edhe të shesësh produktet e dikujt tjetër, por edhe ti aplikosh në jetën tënde edhe të tregosh modelin tënd. Si e ke parë këtë profesion të ri, le të themi, i futurishtazi edhe në tregun shqiptar? Është fryt dhënës? Mendoj që është një profesion, domethënë e kemi parë me pa e kemi, pa, e kemi parë me shumë influencer ndërkombëtar. Kiara Ferrani është një po, nga Italia që e njohim shumë mirë në Shqipëri. Tani është për të marrë shumë shembull se është ta. Por nga ana influencer është nga më të ndjekur atë. Po, dhe patjetër që ajo e ka bërë profesion edhe shumë të tjerë që nuk bajnë asnjë punë tjetër, thjesht postojnë, bajnë video, foto, edhe nga ata paguhen shumë. Në Shqipëri mendoj që është akoma shumë herët, sepse është shumë e vështirë me bërë si profesion pa pas një punë tjetër. Do të thonë nuk mund të jetosh, mendoj unë, vetëm si një influencer. Edin edhe Sindin i bashkon moda, Aulona, edhe modelingu, dikush e krijon, është producent i sfilatave dhe të gjithë tyre konkurseve. Këtë si dhe kur t'ikin Amerikë? Në Sindi është në domisë. Sindi ka qenë protagonist e vetë. Modelingu, si e keni parë si profesion në Shqipëri? A është vetëm aq apo mund të jetë edhe një trampolin për sektor dhe fusha të tjera? Tani mos ta shohim shumë zia sa do të fillojmë. Jo, unë s'po shoh si fare. Jo, unë personalisht. Atë moda, këtu industria e modës është shumë minimaliste, sepse edhe stilistët janë, domethënë ke vetëm stilist për sa i përket fustaneve glamour, në sfilat të këtyre natyrave editoriale të kësaj natyre. Sa i përket fustaneve, janë shumë të avancuar stilist nga Kosova, ata bëjnë shumë gjëra të bukura dhe kanë depërtuar në tregun ndërkombëtar edhe kanë vesh dhe yjet Hollywoodit dhe është i gjë për të admiru, falë edhe connect, edhe social medias, po edhe networkut që kanë. Në Shqipëri vjen shumë keq që ka shumë tendenca balkanike dhe të lindjes, nuk janë tendenca europiane siç ka qenë dikur, për shembull dikur ishin fustanet që vinin nga Spanja, nga Italia ose Luku ishte unë dalloj një njerëz që është mbi të rritur në 90-ën me të rinjtë sotën. Të gjithë influencat vinë edhe nga mënyra e muzikës. Në për shembull, në vitet 80 ka qenë pop, konsumoi tjetër gjë si nga ana narkotikëve, si nga ana alkoolit, të gjitha janë tendenca që të manipulojnë trunin. Sot është hip hopi dhe të gjithë njerëzit që bëjnë hip hop promovojnë ashashin. Dhe po ti vesh ai gjithë njerëzit vazhdojnë dhe pinë. Paga shumë, po paga shumë se nuk po them, por shumica e tyre të gjithë hipopistët e filozofike. E kanë filozofike dhe kjo është manipulim truri i turmave. Dhe influencat që kena ne si në modë, si në muzikë, i kena shumë të egra, shumë të ashpra për momentin. Ti si e ke gjendur veten te bota e modelingut, Cindy? Në Shqipëri është ka treg, pa tjetër, por si që thashe dhe me parë, nuk është si paguash, si mund paguash jashtë. Edhe shumë e vështirë për një vajzë, pak një vajzë e re që sa po fillan karjeren për me jetu vetëm me këtë punë. Por mendoj që është edhe një trampolin shumë e mirë për me dalë jashtë Shqipërisë, jashtë kufive, në Itali, në Amerikë edhe
në Europë, se ja, kemi pa shumë modele të sukseshme shqiptare, që mund të... Ti... Po, mund të temi dhe që preferojt punote me ty të eksporti, dhe nuk, nuk firmosi kontratën me Daman agjensin Turqi, Sindi. Pa, pra, bëri zgjedhje të sajnë. Bëri zgjedhje për të të Shqipëri dhe për të bërë televizion të prezentuar. Do që i zemrën duke të atyre pasionin e saj për sportin dhe nuk ishte shumë... Nuk ishte dhe ishke se të prezentojnë këra dileta leotës në San Siro, nuk është një gjë që e bëndë gjithë. Dakurime dhe ju të dyve. Jo, dëgjan, të ndimon networku kjo e dini shumë mirë, PR-i, imazhi, të ndimon Shqipëri, po është një treg kaq i vogël dhe është një treg kaq i deformuar, sa dhe këto goca pastaj tjetërsohen. Po mirë, ta bëj pyetje ndryshe, edhe si bëhen legët në Shqipëri atëherë? Legët në Shqipëri bëhen duke shkuar me shtëpia bajnë lëndër, duke marrë korrupsion politik. Vetëm të zezat. Po çfarë themu tani, kshu janë shëmbët e mirë. Sepse është kjo që ne jemi dhe pak të panduruar. Se pastaj, problemi është se lajm bën një pemë kur pritet, jo kur i mbjellë novelia. Dhe këtu për shembull lajm ose ndikim shumë të madh kanë ata që i bëjnë shpejt, ata që i bëjnë pis, dhe ato janë normalizuar në shoqërinë shqiptare dhe ty të duket si shembull i mirë. Kurse në Amerikë ti shkon dhe ti shef njerëz që ndoshta nuk e investohen, punojnë, kanë qenë kamarier, janë bërë shefa sale, pastaj kanë bërë restorantin e tyre, të jepen mundësi për të rritur. Mos ta humbasim shpresën. Jemi të paguar, shpresë ka, por që dëshira për të pasuruar shpejt edhe në mënyrë të menjëherë. Po sepse shëmbët janë të tillë dhe ty për shembull këtu të ofendojnë inteligjencën kur ti shef që ambiente publike, ambiente ose tendra të ndryshme ose hapësira të ndryshme si në projekte televizive, si në projekte kulturore, marrin të njëjtit të lëpirsa të bashkisë ose të qeverisë. Dhe ty këtu tu që influence ka mun. Ti bën një program që qonë Cindy Marino në skrat Steve Hart dhe vdele 11 në botë, dhe ty nuk të rezervot asë një falenderim ose një pritje ose një status nga strukturat e Ministrisë Kulturës apo më tepër. Dhe ti shko bën një video kot pa lidhja të syri ciklobit pasi e ka bëj edhi 4 vite më herë, dhe ti merr lek nga bashkia ose tek marim rastin e është bërë shumë trend Maja Bovillës, që unë pata filmu në 2017 me Blerta Lekën, dhe ajo bo lajmë, ajo rezikoj jetën, dhe ajo realisht i influencoj për të pa Bovillës, sepse ishte i video e parë, e bukur, e sielur, e bërë komerciale. Pra është një mënyrë e mirë për të influencuar, se përplasin për influencë. Kjo është influencë. Sa një influencë jam dhe unë, që kam lytë volleyball e ka qënë fanci im. Kjo është influencë. Faktikisht, kam qënë shumë i vogër kërë ka filluar edhi ka qënë pjesë të Tiranës, duan të atërë, edhe pëse ndoshta dikush tani mund të thotë shlidhje mund të ketë edhi nga modelingu e nga me volleyballin, po ka qënë volleyballist shumë i mirë. Ka lëvruar disa fusha për gjetur vete. Të e influencë, që bua. Me që përmën dhe volleyballin, edhi, Cindy, ti ke qënë volleyballiste dhe volleyballiste e komtares në të kaluarën, edhe në kemi qënë paralelisht edhe në për aktivitete bashkë, po është kjo një nga arsyet që hoqet dorë, pra në Shqipëri është jo e vështirë, po gati e pa mundur të mbjetosh të letemi me atë pak që merë si sportist. Po, edhe realisht me vjen shumë keq, dhe se pas njëse mund tishe sporti është një temë krejt tjetër, edhe si modeli oke mund të investosh, por sporti mendoj që është investim i madhë shumë nga personi, sepse nuk është një gjatë që thu, okej, du me kenë volleyballiste dhe filan sot. Duhet shumë vite, shumë mund, shumë sakrificë, dhe pa tjetër që ne e dim që i kemi ba, unë kam luajtur për 12 vite, dhe kur erdhi momenti që duhet të bashkë një zgjedhje, sepse është pa mundur t'i bashkë të gjitha për herë, edhe sepse mund t'kesh një dëshirë shumë të madhe. Dhe thash që për mu nuk shifsha një perspektiv ma gjatë, kur mu hap kja rruga për televizion, me ndova që ishte një mundësi shumë interesant, dhe thash pëse ja t'a përvaj, por fatkeqësisht nuk mujta me i batë të dyja për herë. Është shumë, më vjen shumë keq me ta thënë drejten, sepse shaf në Shqipëri... Kishe investuar gjithë jetën tënde për shkak të sportit, sot luaj ndoshta diku jashtë apo paguhesh më shumë. Se di, është shumë e vështirë ta thuash. Apo tunduset tani kur je futur edhe botës televizion. Është shumë e vështirë ta thuash sepse kur merr një zgjedhje mendoj që jeta të merr një drejtim tjetër, por meqense jemi këtu nuk të pyet Kristi, po të pyes unë. Ne kemi dasmën. Kemi Kristi më tha mos e pritet. Ose unë përpoqja shumë. Okej. Shumë një sekret. Ne do presim dasmën, do bëjmë dasmën. Publike, jo për gjë, por të gjithë. Se ti duhet marr edin për dosë.
send, kështu që e mundu ta organizoj, do të shtesa, do të çetë datën e datës. Kështu që për te shakave goca si Cindy besojnë apo inkrenare di më. Atë goca si Cindy janë influencer, janë goca që duhen promovuar dhe duhet promovuar sa më shumë sportet e bukura dhe që janë në hije dhe nuk janë të lidhura me lotot e me tjerë, siç ka qenë voleybolli etj. Me radhë, dhe duhet influencojmë nga gjërat pozitive dhe jo nga këto Instagrami e TikToku që janë një tmerr për shoqërinë. Pra, mund të bëhen para edhe me shembuj të mirë. Para bëhen me shembuj të mirë, bëhen pak, por nëse ne do t'i marketojmë dhe do t'i japim zë kauzave të mira, siç është sporti, siç janë punët sociale, siç janë gjërat e tjera, ti në Shqipëri është një treg i vogël, është një shtet me mesatarin e pagesës, minimalin e pagesës shumë të ulët, por nuk kanë si të bësh lek, të bësh gjërat mira dhe të frymëzosh njerëzit dhe pastaj vin lekët. Në çonse ti nuk frymëzon, nëse ti nuk frymëzon nuk bëhet leku. Ktu ne duhet të bëjë lekë. Nëse ti thu si bëhen lek, tani shesim drog. Se kjo e din shqiptarët. Nëse ti don të rrisësh një komunitet, një shoqëri të mirë, edukuar, atëherë do të vinë lekët më vonë. Un kam luajt voleybol për 50.000 lekë të vjetra, ti mëshe 300, po un po ta kisha lënë un, ti s'do i mëshe kur ato 300. Është drejt. Dakor? Jam me ty kam që bota festën e ekipit do nuk të fton. Ashtu bravo. Mirë, tani kjo është thirrje drejt për drejt, kështu që se kena kontribuën, ne kemi nën kampion Shqipërie. Mendoj mesazhet kush duhet i merr te i morë. Ti je kampion, ku kanë dalë nën kampion me 5.000 lekë në muaj. Se un kam qenë aty duke duart rrokitur. Po me që ju të trejni voleybollist, po bëj arbitrin. Po gjithsesi me mesazhet e Edit besoj ishte mbyllja më e bukur e pjesës mënyrës se si mund të bësh lek edhe në format pastra edhe të shëndetshme në Shqipëri. Kështu që faleminderit shumë që ishit me ne dhe urojmë shumë suksese në punën tuaj. Edhe fat edhe në rast se do të largohesh në Shqipëri. Po jo, do ik do vi mos krimë. Nuk e ndjekën tan. Okej, mirë, jemi në fund, mbyllet dhe java kështu, kemi nisur një muaj të rish për sot keqë sa më pozitiv. Mua fat tani në fund javë. Ti ke ndeshur në fund javë. Dhe të hënën tani do vish ti fitues ose do vish ti humbës. Po me kolektë mi që ti. Nuk e di, presim të hënën. Kështu që fund javë të mirë të gjithëve, vjen Antinura. Kaloni bukur zonjat e të trimir, u pafshim.